Zonja dhe zotrim, përshëndetje dhe mirë se erdhët tek ditari i fundjavës. 5 ditët më intensive të kësaj jave i lëm pas, por gjithashtu edhe nëse jeni në pushim, kjo kërkon ndërprerjen e vet, se nuk mund të rrini gjithë ditën në shezlong në këto temperatura, as pak të shëndetshme. Prandaj për këdo që tani u kthye në shtëpinë e pushimit apo nuk është nisur fare në det nga pamundësitë ekonomike apo trafiku që karakterizon fundjavën, shoqëri ju bëjmë ne në një muaj gjithashtu mediatik në pushim. Trajtojmë në vijim çështjet që kulmuan gjatë kësaj jave, ato që janë në zhvillim si, por etill është për shembull vrasja në Pogradec që përveç se angazhoi opinionin publik, duket se ndërpreu pushimet edhe të qeverisë e opozitës, teksa hidhnin sulme nëpërmjet rrjeteve sociale kundrejt njëri tjetrit. Por drama është aty, me familjen që numëron një më pak e shumë lot më tepër. Për këtë arsye, një protest është thirrur të hënën, por cili është motivi? E diskutojmë në vijim me Eskerdian Dhulin, jurist, dhe Genti Çelën, kryetari i Degës së Partisë Demokratike në Pogradec. Jeni të dy nga Partia Demokratike, prandaj mirë se erdhët. Përshëndetje, përshëndetje. Zoti Çela, nisi me ju, çfarë ndodhi në Pogradec? Besoj mos ta përzieni me anën politike, por të mbetemi tek ngjarja në vetvete. Atëherë, më duhet të theksoj që qyteti i Pogradecit sot është imbuluar në zi prej pak ditësh për shkak të kësaj ngjarje ku dikush njëri, babaj dy fëmijëve, qytetar modeli, i cili çohej në mëngjes për të shkuar në punë dhe për të siguruar të ardhurat e familjes me punë të ndeshme, për shkak të një njohje e i them me bindje, të gjitha fjalët që e them njohjet me të dyja palët, në fakt, për shkak të një qytetit vogël si Pogradeci, shprej keqardhjen për keqardhjen e thellë dhe pikëllimin e madh për këtë ngjarje, për shkak të humbjes të jetës së një babaje dhe fëmijëve, një qytetari i cili e thash edhe një herë, zgjohen gjithë për të jetuar ndeshmërisht. Ju thatë të mos e politizojmë, unë jam absolutisht dakord për të mos e politizuar, sepse është kryesisht çështje sociale, por ngjarjet që kanë pasuar vrasjen e 42 vjeçarit, për mendimin tim janë thellësisht politike. Ne nuk do të kishim sot dyshimet nëse raportimi i parë në kryetjerë pas ngjarjes ishte nga mediat dhe nga komisariati i policisë bashkëse të Pogradecit si një vdekje natyrale, një personi të dehur dhe që më pas humbi ndjenjat, por që në fakt nuk ishte as i dehur dhe nuk ishte as pak vdekje natyrale. A do të kishim sot një akuzë nga prokuroria dhe gjykata e Korçës për një vrasje nga pakujdesia nëse nuk do të ishte kjo situatë politike, pra nëse personi i cili ishte konfliktuar është pjesë familjar i një drejtuesi të lartë Partisë Socialiste në Pogradec. Pra, zoti Çela, që ta kuptoj, ju thoni që nëse nuk do kishte vëmendjen politike, ngjarja nuk do të kishte marrë këto përmasa, por do të mbyllej ashtu si kurse ndonjë ngjarje tjetër? Absolutisht po. Unë e theksoj që është politike për shkak të gjithë ngjarjeve të një pasnjëshme pas ditës së vrasjes. Komisariati i Pogradecit i ka transmetuar mediave lokale dhe jo vetëm lokale që një 42 vjeçar ka humbur ndjenjat dhe ka ndruar jetë pas të ishte i dekur, pa u bërë asnjë akt mjekësor nëse ka qenë ose jo i dekur, ishte në brenda pak minutave shumë lajme, një mori lajmesh edhe për të kryer një loj, po themi këshu, shpërndarje informacioni, por që në fakt, faktet e mëtejshme tregojnë që ishte një rrahje barbare deri në vdekje. E drejtë. Akuza nga prokuroria është vrasje nga pakujdesia dhe kjo është absurdi i radhës, është një vrasje tjetër që i bëhet viktimës dhe sigurisht që është edhe sociale sepse në shënjestër të bandave të lidhur me pushtetin është njeriu i ndeshëm, njeriu model, njeriu që kërkon mundësitë e veta në shoqëri për të punuar ndeshmërisht pa rënë qafas kujt përballë segmenteve të caktuara të lidhura me pushtetin. Dalemi pak më vonë tek personi që e kreu krimin, por kemi dhe zotin Dhuli, i cili ndonse ndodhet në cepin tjetër të Shqipërisë, ashtu sikur se shumë kush prej nesh u prek kërën nga kjo ngjarje e dhimbshme që për hir të së vërtetës fal medias, qoftë edhe asaj online, ju desh të bëjë presion edhe policisë që të ndryshonte versionin e ngjarjes. Zoti Dhuli, si jurist, çfarë vini re në të gjithë momentet që kaluam deri sot që flas? Po, ngjarja në vetvete është shumë e rëndë dhe
është e rëndë në disa halka, pra nuk është thjesht për thelbin e saj, është vrarë një njeri dhe pa diskutim që për çdo person që ndron jetë, aq më tepër në rrethanat në cilat ne diskutojmë, ka një lloj keqardhje i gjithë opinionit publik shqiptar, por parë dhe rrethanat në cilat ne ndodhemi që janë një specifik tjetër, pa diskutim që keqardhja sigurisht që bëhet shumë fish më e madhe. Por kjo ngjarje nuk është thjesht një krim. Unë për shkak të profesionit nuk mendoj që është në Shqipëri do të përfundojnë ndonjëherë krimet. Pra, ajo që më ka tronditur më shumë si jurist, nuk është thjesht një krim që u vra një person dhe la fëmijët jetim dhe pa diskutim që kjo është shumë e rëndë. Por për mua si jurist, problematika më e madhe shkon pak për te i kësaj. Se nëse ne krimin që ndodhi nuk e shpëjmë do të më, atë egrim nuk e rikëthejmë do të më njët, së paku institucionet kemi në dorë të mbajmë në shina. Ky është problem kryesor. Pra, unë në një reagim publik që kam bërë 48 orët e fundit, e kam quajtur krimi Pogradecit dhe krimi Korçës. Sepse nëse krimin e Pogradecit ne në një farë mënyre në afat shkurtër e kishim të vështirë për ta parandaluar, dhe kur them ne flas institucionet, ato që ndodhi me prokurorinë, me policinë dhe me gjykatën e Korçës, ato janë maskaratë më vete, ato janë krim më vete. Pra, ne duhet diskutojmë që, okay, nëse një krim për çështje sociale kryesisht, apo nëse doni tash mangni, po pse jo, ne kam bindje absolute, edhe politike, një krim ndodh, ajo që nuk mund të pranohet është që institucionet e shtetit të diskreditohen në këtë lloj forme, ku policia, urgjenca kombëtare, prokuroria dhe gjykata e Korçës bëjnë ping-pong me njëra tjetrën, pse? Për shkak se duhet mbrojtur, duhet relativizuar, duhet ruajtur figura e një personi, i cili pa diskutim që është kriminal, por ky person krejt rastësisht, edhe pse jo, në fakt as pak rastësisht, pas ka ca lidhje me pushtetin, dhe ajo që më ka shqetësuar mua është që kur një person i tillë, që unë kam quajtur shumë gato, diku në periferinë e Shqipërisë, arrin që edhe një vratje ta mbuloj thjesht ka ca fije politike. A e keni ide ju çfarë bëjnë personat me lidhje politike më të mëdha se kaq? Ky është problemi kryesor. Nëse ne flasim që policia Pogradecit bën sot atë ping-pongun e deklaratave me prokurorin, ku prokuroria thotë ti policia s'ka kryer hetimet e saj, nga ana tjetër dhe tani është momenti që ne duhet i themi disa gjëra. Prokurorët shqiptar nuk shkojnë për të bërë hetime, Erion. E them me përgjegjësi të plot. Shumicën dërmuese të të burgosurve prokurorët tanë nuk e takojnë fare. I shkojnë i marrin në pyetje dhe ndjekin procedurën e hetimit të oficerëve të policisë gjyqësore. Prokurorët me arsye hetimin se kanë shumë dosje në varësinë e tyre. E drejtë. I shmangin, po kjo është skandaloze, sepse prokurori duke u përballur me pandehurin, krijon edhe bindjen personale për ecurinë e ngjarjes, për krimin që ka ndodhur. Pra, duke pas parasysh këto rrethana, prokuroria në këtë rast, prokuroria e Korçës, sigurisht i do të ketë një diskordancë të madhe me policinë e Pogradecit. Policia duke pas parasysh lidhjet e politikës që ka pasur i akuzuari për vrasje në këtë rast, pavarësisht se akuza është një çmendurim më vete. Një nga pasionet e mia është edhe gjuetia. Tani, nuk po flasim se unë dola me shokët e mi për gjueti dhe duke dashë vrasë një lepur, vrava shokun ti. Dhe kjo është vrasje nga pakujdesia. Nuk po flasim për dorëfana, po flasim për një person i cili e ka dhunuar barbarisht, jo i vetëm në këtë rast, dhe personi ka vdekur. Pra, nuk po flasim për rrethana të vrasjes nga pakujdesia. Pra, zoti Dhuli, për sa kohë që ju thoni ka një grindje, një sherr deri në dhunë fizike të nxitur apo të nisur nga cilido prej palëve, nuk mund të jetë kursesi nga pakujdesia, ajo automatikisht duhet quhet me dashje apo jo? Po pa diskutim, Erion, nuk është nevoja ti e jurist për ta bërë diferencën në këtë rast, ë? Sigurisht që profesioni ne na diferencon për disa teknikalitete, po këtë ndan çdo qytetar normal i cili ka dy parë mend në kokë. Pra, nuk mund të flasim për një vrasje nga pakujdesia sepse rrethanat e ngjarjes nuk plotësojnë asnjë kriter për përcaktimin ligjor të vrasjes nga pakujdesia. Po flasim për një krim të ndodhur me dashje. Nuk vjen të më dhunoj as kush pa dashje mua, Arion, as juve, as genti, në mënyrë absolute. Pra, dhe e dyta, që është problem shumë i madhë, është që institucionet tona nuk reaguan në momentin që ndodhin ngjarja, reaguan në momentin që mediat e bën publike këtë.
Po mirë, nëse ju si gazetar nuk do të kishi aksesin tuaj ta që të bërë publike, ne si gjyretar momentalisht një pjesë e madhe jo në ndodhe me pushime, pra në një farë mënyre, ky personi do të ishte harruar. Pra, e kuptoni se ku degradohen institucionet tona, do me thënë, dhe për mua ky është problemi kryesor, për te i vrastjes, për te i faktit që është një person që nuk i kthehet më familjes ti, fëmijëve ti. Kjo është absolute, por problematika kryesore është që ne na fshihet krimi se një person pas ka një dalo drejtor aty në Pogratec, që ky pas ka pak pushtet, dhe ky person arrin të shkërmoj, të shpatalloj, për të mos dalë nga etika tani, institucionet e rëndësishme të vendit siç janë prokuroria, gjykata dhe policia. Kjo është alarmante. Pra, për te ngjarjes, alarmante është që ndodhi pas ngjarjes. Dhe, sigurisht pasaj që këtu ne duhet bëjmë diskutim më të gjerë, ku e gjejmë, kur ajo këta persona që bëjë krime, sepse, dhe këtu ne duhet qëjmë në atë diskutimin që pa tjetër që e bëjmë ne që kemi studuar për kriminologji, këta janë persona që e kryen krimin nga fakti që ata nuk marrin përsi, nuk marrin parasysh ndëshkimin. Po pa tjetër, një person në momentin që në atë fragment sekondi që niset të kryej një krim, nuk e mendon ndëshkimin. Në momentin që fillon të mendon ndëshkimin, pra pasojën, nuk e kryej më krimin. Që është njërë se personat të tim, duke pas parasysh që kanë mbrojtje institucionale në të rast, e kryen krimin duke qenë të bindur që kjo nuk do të cela si pasoj. E drejtë. Kjo është problematika. Zoti Dhuli, me qenë se kemi dhe Zotin Qela në lidhje dhe tha pak më herët që njitë të dyja palët, Zoti Qela, a korespondojnë këto deklarata, pra ky person në ratë të parë, a është i rrezikshëm për komunitetin dhe së dyti, a ka imunitet nga drejtësia? Dëshira ime personale është të mos e ngushtoj diskursin e të folurit vetëm tek kjo ngjarje në vetvete, sepse nuk do i kishim dhënë kaq rëndësi, nëse kjo do të ishte një ngjarje izoluar në një qytet si Pogradeci, nëse nuk do të kishim ngjarje të tjera si ajo e fisit Raja me fisin Maja në Kushkruj, si presioni i fiseve të tjera në Elbasan, në Shkodër, i këtyre kontingjentëve kriminal. Por më lejoni të them që personi i cili ka rrahur deri në vdekje Eglin e ndjerë, unë jam e bindur që njerëzit nuk lindin kriminalit. Unë kam njohur sa do pak dhe atë, por që jam i bindur që njerëzit gatuhen si pas po themi kështu ambientit, atmosferës në cilën ata rriten, apo edhe stimulohen, përgdhelen, mbështeten, promovohen, etjera, etjera, nga kratë në ngrozra të ngrohta të lidhura me pushtetin. A ka i lidhje me pushtetin? Absolutisht ka, sepse faktet janë aty, kërkesa e gjykatës dhe prokurorisë, pavarësisht ping-pongut të përgjegjësisë me nësera tjetës dhe policisë, edhe media e cila akuzohet, edhe në drejtori përgjegjësimi policisë, paralajmërohet apo kërcënohet me ndjekje penale. Jemi në kushtet kur edhe drejta e fjalës tashmë as që përbën më shqetësim për sa kohë është në rrezik, ndërkohë që jeta e njerëzve është tashmë në rrezik. Fatkeqësisht dy jetë njerëzish, njëra e mbyllur përfundimisht dhe një tjetër e një të riu 29 vjeçar i cili ndodhet prapa hekurave, nuk është thjesht një ngjarje siç e thash e izoluar, është thjesht produkt, prodhim i luftës kundrejt njerëzve të ndershëm, njerëzve të pambrojtur, njerëzve të pasdë, pa lidhje me pushtetin, qytetarë të lirë dhe të ndershëm të zakonshëm të këtij vendi që po, janë të dobi. Por dalim kështu tek ajo që tha Zoti Dhuli, që në fund fundit është produkt i garancisë se nuk do ketë pasoja përkundrejt ligjit, sikurse të gjithë ne të tjerët i trembemi edhe një polici rrugor që me të drejtë na gjobit për çdo shkelje, na merr patentën e kështu me radhë, po pashkuar te krimet e rënda, ato penale, pastaj sikurse është dhe marrja e jetës, që sipas Zotit Dhulin nuk mund të cilësohet e papërgjeshme për sa kohë që ti e nismëtari i saj. Por Zoti Qela, ajo që më bën përshtypje gjithashtu, i referohem edhe një reagimi të kolegës Anila Hoxha nëpërmjet rrjeteve sociale dhe deklaratave që ka dhënë gjithë secili prej të pranishmëve në vendin e ngjarjes, është fakti që në një qytet si Pogradeci, me një shoqëri kaq të qytetëruar, askush nuk bashkëpunon me forcat e rendit për dhënë një version zyrtar të asaj ngjarje, pavarësisht se e pan, të gjithë shprehen o ishin të pirë, o nuk e kishin vëmendjen aty. A mund të ndodhte kjo gjë me qytetarët e Pogradecit?
Sa doj që të flasim dhe të logikojmë të gjitha detajve, dhe kjo është diçka tmerrësisht shqetësuese, se si njerëz dëshmitar, të cilët kanë parë marrjen e jetës të një të riu, 42 vjeçar, me sytë e tyre, në kohë reale, aty të pranishëm, e cila për shumë kënd nga ne do të ishte një traumë për gjithë jetën, refuzojnë nga trembja, nga frika, nga të gjitha lidhjet të cilat i përmendëm pak më herët, të personave caktuar me pushtetin tashmë për 12 vitesh, refuzojnë të deklarojnë atë që kanë parë me sytë e tyre pak minuta më parë dhe sigurisht që ka qenë e tmeshme. E gjitha kjo për shkak të presionit, për shkak të dhunës, i cili ky regjim ushtron nda njerëzve të lirë të zakonshëm të këtij vendi. Ju përmendët policinë, i cili të ndalon në rast shkelje të rregullave të qarkullimit, por ajo që më bën përshtypje është që policia ndalon një makinë të thjeshtë, jo shumë të shtrenjtë, etj. Jo, policia ndalon të gjitha makinat, jam dëshmitar vetë që nuk bën shumë dallime te kjo çështje, por thjesht asolla si ngjarje që të gjithë ne i trembemi forcës së ligjit. Kjo është e gjitha, nuk po hy, s'dua të njollos askënd në këtë pikë. Jo, as pak, as shumë, por ndërkohë që unë mund të jem dëshmitar i ngjarjeve të caktuara ku policët mund ndalojnë makinat e vitra të thjeshta pa xhamazinj dhe jo makinat e shtrenjta, ndonjëherë edhe pa targa apo me targa tuaja, por që nuk udhdojnë të ndalojnë, edhe pse këto janë ngjarje që në Shqipëri jemi të gjithë dëshmitarë në fakt që kanë ndodhur edhe ndodhin. Pra unë dua ta vetfiksin tek një feudalizëm modern ku njerëzit e pushtetit, njerëzit pranë ti, njerëzit të cilët ditën e zgjedhjeve shkojnë në qendrat e votimit dhe bëjnë presione të jashtëzakonshme, ashtu siç kemi parë në çdo parti dhe me zëra kur rasti fundit i zgjedhjeve të fundit në Shkodër me fiset e rrezikshme të kontingjentit të krimit shkonin dhe me autoritetin e pakuptueshëm se ku buronte ushtronin presion ditën e zgjedhjeve që më pas taj në 4 vitet e ardhshme ata ti jenë përfitues të ndër, është përfitues lejë ndërtimesh për kullat e betonit në qëndër të qyteteve, në qëndër të krye qytetit, etj. Pra ky është feudalizmi modern i krijuar sot nga qeveria e majt, e ashtu quajtur e majt, si e tillë, por që politika ti ka ekstremisht të fjata. Por zoti Çela, unë prandaj dua të kthehem prapë tek qytetaria e popullit në Pogradec. Pra një qytetari e pa shembull të ndoshta, të cilën e kemi vlerësuar dhe respektuar të gjithë, kur njëri prej tyre, një i ri, apo pse jo edhe i moshuar po të ishte, i merret jeta pa drejtësisht, si është e mundur që këtë qytetari nuk e tregojnë? Dhe zoti Dhuli, ndoshta kjo është një pyetje edhe për ju, duke u nisur nga të gjithë rrethana të ngjarjes, a ndoshta duhej të merrej edhe një hetim paralel për mos kallëzim krimit, të thelloj më shumë në mënyrë që këta persona që i lajnë duart duke thënë që nuk pash gjë, nuk dëgjova gjë, të përballen gjithashtu me ligjin? A mund të shtojë shpjegoj unë? Po, mund të vazhdoni zoti Dhuli. Zoti Çela, okay. Jemi prapë, po do ju aja pak më vonë pasi zoti Dhuli thotë të tije. Okej, ta shpjegoj shumë thjesht. Këtë degradimin e institucioneve që ne diskutuam pak më herët, e shohin edhe qytetarët e Pogradecit apo qytetarët e Korçës, pa diskutim. Siç e thonë gjithë qytetarët e Shqipërisë. Siç e di unë, ju apo zoti Çela, që personat e pushtetshëm nuk preken, e din dhe qytetarët e Pogradecit. Dhe askush nuk do t'i hap të lashe vetës të bëhet bashkëpunëtor me policinë, duke e ditur fare mirë që policia është bashkëpunëtor me kriminalin në këtë rast. Ju është problemi. Dhe këtë nuk e konstatojnë vetëm ne që flasim në media, konstatojnë dhe qytetarët e Pogradecit. Ata qytetarët të cilët e kanë parë ngjarje, kjo ndodh kudo, ndodh vetëm në Pogradec. Gjobvënia e bizneseve në Shkodër është fenomen i njohur, por shteti çuditërisht nuk e ndalon dot. Edhe pse të gjithë e dinë. Pra e di e gjithë Shqipëria çfarë ndodh në qytetet caktuara, por nuk e di ka vetëm policia. Dhe qytetarët duke pas parasysh çfarë telashesh ju hapen me institucionet, po dhe me grupet në teren, se ai qytetari nëse shkon të deklaroj, nuk mbrohet më nga askush, sepse ai shef që policia bëhet palë me vrasësim në këtë rast. Policia për 3 ditë raportoi vrasjen si vrasje aksidentale, si vdekje aksidentale, pra ky person ishte i pirë, u rrëzuan trotuar dhe vdiq. Kështu na tha policia ne. Po për të kësaj më duhet, unë jam ndjerë goxha i fyer edhe si qytetar, po edhe si jurist, nga deklarata e drejtorit për gjithësinë të policisë. Figurën e cilit për momentet caktuara dhe e kam vlerësuar. Është e papranueshme që një karrierë kaq e gjatë në
në uniformën e policisë, të bësh deklarata të tilla që do t'i kishin zili dhe patronazhistët më të zellshëm të mundshëm. Të thot drejtori i përgjithshëm policisë që do të hetojë media, të cilët merren në këtë rast, është e tubshme. Është skandaloze, është antiligjore. Drejtori i përgjithshëm i policisë në vend që të kërkonte falje publike për çfarë ka ndodhur, edhe pse ndoshta s'është ai përgjegjësi direkt apo mbase jo as indirekt, sepse hallka e komisaratit të Pogradecit është hallka e tretë ose e katërt në varësinë e tij, të paktën një mea culpa për të qetësuar qytetarët do duhet ta bënte. Në vend që të bëjë mea culpa, në vend që të pranojë që po ka dështuar policia në këtë rast, ka marrë informacion të gabuar apo ku diun, del dhe bën të kundërtën në një arrogancë, në një mbulim të krimit dyfish në këtë rast, sepse ta mbulosh krimin në momentin e parë dhe më pas ta rimbulosh, pas tregon që je krye të butit lidhur me të. Dhe sigurisht që kjo e gjithë ping-pongu pastaj çfarë ka ndodhur më pas përplasja me prokurorin e Korçës në këtë rast, pa diskutim që i vërteton të gjitha akuzat tona si qytetar apo si profesionist, që po, institucionet tona kanë qenë palë me vrasësin në këtë rast. Dhe kjo nuk është diçka e re, pa tjetër që nuk është asë erezi. Në Shqipëri nuk mund të iki jeta e njeriut si një jetë zogu, dhe askush nga institucionet të mos mbaj përgjegjësi. Pa diskutim që unë vazhdoj ta besoj, në Shqipëri do të ndodhin krime. Ai krim mund të ishte edhe mund të ishte i evitueshëm, po mund të ishte edhe i pa evitueshëm. Në bindjen time ato janë krime të evitueshme, sepse këta persona, siç thotë agenti që i ka njohur të dy, nuk ka a personi nuk ka lindur kriminal. Personi është bërë kriminal për shkak të mbështetjes politike që ka pasur. Pra, nëse ne presim fijet e personave politik në ndërhyrjet institucionale, të tretët, siç është rasti në fjalë, nuk kryejnë më krime, është kaq e thjeshta. Pra, ne po shohim që po ndodhin krime për shkak se kriminalët e mundshëm ndihen të paprekshëm. Dhe këtu diskutimi pasaj duhet hapur pak më gjerë. Cila është fryma? Çfarë shtyn një njeri i cili atë për tipologji fizike nuk i ka ato të ngjashme me një kriminal, me vrasjet në këtë rast, të bëhet i tillë? Është suporti politik që ai ka. Këta njerëz gjatë gjithë periudhës së tyre janë të lirë të bëjnë gjithçka, dhe në fund të dy vjeçarit ata janë, si thua, enturazhi kryesor i shtabit elektoral të pushtetit. Pra, në finalen e vet ata provojnë vota për pushtetin. Dhe ne shkojmë domosdoshmërisht tek halka kryesore që ndodh, që është në këtë rast. Po, persona të cilët kryejnë krime të tilla nuk i kryejnë se janë tipologji kriminale apo se janë rritur në ambiente kriminale. Jo, ata i kryejnë këto krime, se nuk mund të thuash që shoqëria Pogradec është një ambient kriminal, se pranon asnjë teori kriminologjike këtë. Por këta persona janë rritur me frymën e pandëshkueshmërisë, me frymën që gjithçka mund të ndodhë, po ti nuk prekesh, dhe ne shkojmë në një situatë ku vritet një njeri ditën për diell, dhe më e trishtë akoma është që dhe një qytet me një qytetari ekselente siç është Pogradeci nuk reagon për shkak se ata dinë shumë mirë lidhjet që kanë persona të tillë me fije të pushtetit. Dhe prandaj ne un kam bërë thirrje për të shkuar në protestën e ditës së hënë. Jo thjesht për krimin në vetvete, sepse krimi erdhi theksoj, krime kanë ndodhur dhe do ndodhin. Po më shumë se sa krimin vetvete, mua më ka shqetësuar dhe më ka vrarë në një farë mënyrë, qoftë personalisht e qoftë profesionalisht, çfarë ka ndodhur më pas, mënyra se si është tentuar të manipulohet krimi, të pacohet, pastaj është detyruar gjykata të thotë që po, vepra penale mund të ndryshojnë në një moment, po ne e dimë këtë, profesionistët e dinë që cilësimi i veprës penale në një moment saktuar patjetër që mund të ndryshojë, sepse gjatë hetimeve prokuroria mund të zbulojë fakte të tjera. Por ajo që ndodhi është që shteti doli zbuluar në tentativën për të manipuluar një krim. Dhe faleminderit medias online në këtë rast, apo mediave të vogla, që bën të madhe një problem, që merremi dhe ne një media goxha e rëndësishme, për të zbuluar në një farë mënyre gjithë maskarallëkun që pushteti tentoi të bënte me ngjarje kriminale. Kaq është thjesht. Është drejt. Zoti Çela, duke ju referuar përgjigjes së Zotit Dhuli, a duhet të mendojmë ne që një person që ka lidhje apo ka intimiduar shumë kënd në qytetin e Pogradecit do mund të ketë njëjtin fat edhe procesi gjyqësor ndaj tij? Dua të them, e motra e të ndjerit kërkoi nga të gjithë juristët, gjyqtarët, prokurorët në mbar Shqipërinë që të bëhen bashkë për të luftuar atë që mbizotëron, sikurse thatë ju, në shumë qytete të vendit, jo vetëm në Pogradec.
por a do bëj kjo që të intimidohen për t'u bashkuar kësaj kauze dhe për të çuar drejtsinë aty ku duhet? Atëherë, për të qenë pak më i drejtë për drejtë edhe me pyetjen tuaj para rendse, edhe unë jam i shqetësuar për një lloj mos reagimi të dëshmitarëve okular, dhe sigurisht që bashkëqytetarët e mi apo çdo shqiptar në këtë vend sa do pak kemi mbetur, ose do duhet vazhdojmë të nënshtrohemi, dhe ku shqiptarët vazhdojnë të ikin të trembur në këtë vend, ku refuzojnë të përballen, ose do të vazhdojmë të ndryshojmë sa do pak, duke u bazuar te vlerat më të mira të cilat mund na bëjnë bashkë dhe mund na mbajnë bashkë në Shqipëri, duke u përpjekur të ndërtojmë të ardhmen tonë këtu, të ardhmen e fëmijëve tanë këtu, e cila vjen vetëm në bazë të një reagimi qytetar, të një lloj revolte të cilën duhet ta kemi sidomos në ngjarje të tilla, duke riformësuar në një farë mënyrë vlerat e ndërgjegjes tonë kombëtare, nëse ne jemi një popull i trembur edhe kur shohim diçka ditën për diell, apo një popull që fshihet dhe në rastin më të mirë të mundshëm largohet dita ditës duke paksuar çdo vit një qytet në Shqipëri. Më duhet të them që e vetë një lidhje është revolta, rezistenca dhe bashkimi i gjithëve në vlerat të cilat mund të mbajnë bashkë në këtë vend. Për të ardhur tek pyetja jo e fundit, jam i bindur që thirrja e motrës së Dëndirit është më e mira e mundshme për të vënë drejtësi në vend, për të bërë bashkë juristët, edhe ajo vetës juriste, shumë e mirë, dhe sigurisht që avokatët, prokurorët, gjyqtarët do duhet të jenë në këtë rast të bashkuar për të mbrojtur në fund fundit një jetë të marrë pa drejtësisht të një njeriu të ndershëm të zakonshëm të këtij vendi, dhe që në fakt do duhet të kthehet në një kaos për institucionet drejtësisë, për juristët, për avokatët sidomos, por që patjetër për çdo qytetar të lirë dhe të ndershëm që kërkon me të drejtën absolute të vetë që nesër pas nesër kjo të mos ndodhë tek secili për nesër, të jam i bindur që nëse do të vazhdojmë të nënshtrohemi, jemi gjithë të rrezikuar. E drejtë, ju do i bashkoheni ndërkohë protestës së të hënës apo protestoni në Pogradec? Unë jam bashkuar para dy ditësh një protestë të thirrur nga familjarët ku motra e Dëndirit bëri deklaratën që ju përmendët, dhe do të bashkohem çdo thirrje të familjes së Dëndirit si qytetar i këtij qyteti i lindur dhe i rritur këtu në një bashkëtesë të paqet me këdo, dhe që çdo ngjarje të tillë cënon këtë paqe mes nesh, cënon atë paqe për të cilën përgatitet njihet kudo, veçë për të mbrojtur këto vlera të këtij qyteti të mrekullueshëm, ku sot do duhet ishte kryefjalë turizmit elitar këtu në kryefjalë të kronikës së detit për shkak të kësaj ngjarje. Ende kam dyshimet e mia për protestën e thirrur nga të hënë për të qenë deri në fund të sinqert me ju, sepse në radhë park nuk dihet saktësisht kush organizon, dhe kam përshtypjen që e organizojnë partitë reja të krijuara kohë të fundit me një showment vetëm që përpiqen të përfitojnë edhe nga gjarat e tilla. Unë theksoj do të bashkohem vetëm për të qenë nga kjo familje. Nga kjo studio më duhet të pranoj se nëse ishte politika ajo që evidentoi sinqarje dhe i dha peshën e duhur, duket se po politika është ajo që po krijon dasi edhe mes personave, në këtë rast qytetarë sikur se ju, që të kërkojnë zgjidhjen e një kauze kaq të madhe apo jo. Po e theksoj, unë do të jem pjesë e çdo bashkimi njerëzish të thirrur nga familjarët. Nëse Skerdilajti dhe unë mendojmë ndryshe, kjo është demokracia, ne kemi dhe respektojmë ndryshe ndryshe të njërë tjetërit, por nuk duhet ta parëzgoj dhe protestën. E rëndësishme është që njerëzit të reagojnë në fund të ditës, të bëhen bashkë, sidomos për çështje të tilla kaq. Por ju keni frikë se i çoni vota partive të reja. Zoti Dhuli, ju? Jo, nuk është ky problemi edhe një herë. Kam frikë që gjithçka do të kanalizohet tek aktrimi personazheve të caktuara të shfaqur së fundi në jetën politike. Mendoni njësoj, zoti Dhuli? Ky është mendimi im personal. Patjetër. Si fillim do t'jap një përgjigje për atë pyetje që i bët Gentit në lidhje me procesin gjyqësor. Nga eksperjenca ju garantoj të dyve që një proces gjyqësor me kaq ngarkesa publike dhe mediatike e ka të shkruar fatin e vet. S'ka gjyqtar dhe prokuror në Shqipëri që guxon të dalë kundër opinionit publik në këtë rast. Gjyqtarët dhe prokurorët në Shqipëri bëjnë dhe gafa duke bërë populizëm
Pra, si thua, duke marr masa dhe më të rënda për çështje të caktuara, kur ato kanë ngarkesë mediatike. Jo më për një rast të tillë. Pra, fati i rastit në fjalë është i shkruar në momentin që mediat zgjodhën të merren me të, pra kur çështja u bë publike dhe mediatike. Unë s'kam asnjë dyshim për këtë dhe do nëse do të kishte unë një kontakt me familjarët, do t'i çfarë mund të kushtellosh atyre në këtë moment apo çfarë mund të sugjerosh atyre? Kjo duket e rëndë zoti Dhuli, se duket sikur dënimin po ja jep media. Media thjesht po i jep zë gjithkujt që drejtësia të vihet në vend. Kjo është e gjitha. Erion, media ka bërë zbulimin e ngjarjes, ka bërë si thua shkërmoqjen e ngjarjes fije, ka përfunduar dhe procesi gjyqësor. Ma beso, ta them këtë nga eksperjenca ime. Nuk kam asnjë dyshim për këtë, do të jemi këtu dëshmitar për ta diskutuar. Në rast sa për protestën. Sigurisht që unë do të shkojnë protest në një farë mënyre jo thjesht për krimin që ndodhi, sepse unë protestonim më bind që krimen në një shoqëri si e jona do të ketë gjithmonë, dhe unë nuk jam as naiv as hipokrit të besoj të kundërtën, por do të shkoj për çfarë pasoi krimin. Ajo që pasoi krimin në bindjen time është më e rëndë. Pse? Se ne na iku një jetë, po duke pas makinacione të tilla, ne mund të na ikim jetë të tjera. Mundet që larg qoftë, po njëri nga ne të tre që jemi këtu nesër bëhet viktimë për shkak se shteti në një moment të caktuar bëhet palë me krimin. Ky është problemi, pra, kjo është arsyeja pse unë do shkoj nesër protest. Nuk do t'i prish pushimet e mia për parti politike të caktuara. Mua dhe Gentin asgjë nuk na ndan gjë nga nuk na largon gjë nga Partia Demokratike në këtë rast. Unë do shkoj në protest thjesht si irritim personal, edhe profesional patjetër, që shteti nuk mund të bëhet më palë me një kriminal, sepse nëse sot ishte Egli, nëse para disa ditësh ishte Egli në Pogradec viktima, ma në një ditë tjetër mund të jetë Skerdi, Genti apo Erioni, si thua, viktimë e një shteti që bën njësh me krimin dhe nuk ekziston më ajo fjeje e holl që gjithmonë diskutohet mes juristëve apo kriminologëve, që shteti duhet të jetë përballë krimit. Ktu është bërë palë. Për këtë arsye do të jenë protestë, dhe kjo nuk besoj që ka ndonjë qasje politike përtej reagimit qytetar. Sigurisht unë do doja që në shesh atë ditë të ishin qindra mijëra qytetar, sepse në këtë moment ne shohim që dhe Edirama vet i ka dalë në mbrojtje krimit, i ka dalë në mbrojtje institucioneve, i ka dalë në mbrojtje krimit institucioneve të tij. Pra çfarë ka bërë policia më pas? Dhe sigurisht që kjo është dhe një protest kundër tij në mënyrë absolute. Edhe një pyetje e fundit për ju zoti Dhuli, duke qenë se that me gjithë këtë qasje që ka pasur media dhe opinioni publik ndaj kësaj ngjarje, gjyqi gati është bërë, mendoni se do të ndryshohet akuza apo do të jemi gjithmonë në të njëjtën akuzë? Pa diskutim mendoj që akuza do të ndryshohet, do të shkohet në vrasje me dashje. Është e njëjta situatë me ngjarjen në Himar para 2 ose 3 vitesh, nëse nuk gabohem, ku një ish shef komisariati, po flasim për të njëjtat rrethana ligjore, dhe atëherë prokuroria e Vlorës, për shkak se drejtohej nga një prokuror që sot është në Burg, prokuroria e Vlorës thoshte që kemi të bëjmë me një vrasje me dashje, dhe më pas për shkak të e drejt, me sa duket zotin Dhuli e humbëm, por jemi në fund të bisedës, duhet ta falenderojmë. Zoti Çela, faleminderit edhe ju që na u bashkuat në këtë transmitim të drejt për drejt. Fati i politikës ju bën që të jeni mik i këtij programi edhe në të ardhmen, prandaj prisni telefonatën nga çasti në çast. Zoti Dhuli, kënaqësi edhe një herë që ju kisha. Faleminderit shumë. Në lidhje me ngjarjen ndërkohë ka reaguar edhe Lëvizja për Zhvillim Kombëtar nëpërmjet Ekrem Spahiut, kërkon që në vend të rikthehet dënimi me vdekje për vrasje të rënda me dashje. Ndjekim një pjesë të fjalës së tij. Duke marrë parasysh këtë gjendje të rënd të kriminalitetit, a ka ardhur koha të rishikohen sanksionet penale në drejtim të ashpërsimit të tyre për krime të rënda kundër jetës, duke përfshirë këtu edhe dënimin me vdekje? Për ne, është e domosdoshme që për disa kategori të mirë përcaktuara veprash penale shumë të rënda, në negocim edhe mirëkuptim me Këshillin e Evropës, të rikthehet dënimi me vdekje derisa Shqipëria të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Familjarët e viktimave do të ndihen më të lehtësuar me dhënien e drejtësisë. Burgimi i përjetshëm që është sot në fuqi për të tilla raste përbën një kosto të jashtëzakonshme në të gjithë drejtimet për familjarët e një të burgosëri. Do të ulet kostoja për sigurinë e këtij kontingjenti shumë të rrezikshëm, të cilët edhe të burgosur do të përpiqen të shtojnë krimet për të fituar lirinë. Organet e drejtësisë do të kenë më pak hapësirë për të abuzuar me ligjin. Dënimi me vdekje duhet të rezervohet vetëm për krimet e rënda të vrasjes me dashje.
Një rast unik për këtë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vendi klasik i demokracisë dhe i të drejtave të njeriut. Me rikthimin e dënimit me vdekje, do të bëhemi shtet serios, jo vetëm ndaj qytetarit e shoqërisë shqiptare, por edhe ndaj Evropës. Policia e Kosovës ka gjetur armatime në banjës të Zveçanit dhe beson se ato kanë qenë atje që prej sulmit që ndodhi në shtatorin e vitit kaluar. Kemi zhvilluar një kontroll shtesë në hotelin në Rajska Banja dhe kemi gjetur disa pajisje ushtarake, tha për Radion Evropa e Lirë zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani. Më 24 shtator të vitit kaluar, një grup i armatosur serbësh e ka sulmuar policinë e Kosovës në banjës duke lënë të vrarë rresht Rina Frim Bunjaku. Në shkëmbim e si për të zjarrit, janë vrarë edhe tre sulmues. Që prej asaj ngjarje, policia disa herë ka gjetur armatime në banjës të Zveçanit, por edhe në pjesë të tjera të Veriut të Kosovës të banuar me shumicë serbe. Zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin ka hedhur akuza absurde kundër Albin Kurtit dhe vendimit për hapjen e urës së Lumit Tibër. Vulin theksoi se Kurti po përgatit një spastrim etnik në Veriun e Kosovës dhe kërkoi nga KFOR-i që të mbrojë serbët e Veriut. Albin Kurti dëshiron të kryejë një spastrim etnik në Kosovë. Ky është pretendimi absurd i bërë publik nga zëvendës kryeministri serbis Aleksandar Vulin gjatë një interviste për median serbe RTS. Vulin theksoi se KFOR-i duhet të mbrojë serbët e Veriut në Kosovë pas vendimit të qeverisë së Kosovës për hapjen e urës së Lumit Tibër. Politika e Kurtit është spastrimi etnik i Kosovës dhe metohis për t'i pastruar nga serbët, dhe kjo mund të bëhet vetëm me dhunë. Si pas rezolutës 1244, KFOR-i është garantuas i mbijetesës së serbëve në Kosovë dhe metohi. Është detyra e tyre të mbrojnë serbët në Kosovë dhe metohi. Është detyra e tyre të sigurojnë që ligji të zbatohet për të gjithë, dhe jo që serbët të arrestohen, pavarësisht se kush dhe kur paditet, të mbahet për një vit në paraburgim. Faktori ndërkombëtar me në krye Bashkimin Evropian kanë kritikuar politikanin e sanksionuar nga Shtetet e Bashkuara për vizitën e tij të fundit në Rusi. Bashkimi Evropian ka për të qartë Serbisë mbajtja e raporteve me Rusinë në kohën kur Moska po vazhdon agresionin kundër Ukrainës, nuk është në përputhje me vlerat e bllokut dhe procesin tashmimit. BE-ja ka qenë qartë me partnerët tan. Raportet me Rusinë nuk mund të jenë normale pas luftës së paprovokuar dhe të pajustifikuar të Rusisë kundër Ukrainës, tha Unioni Europian në një prononcim për Radion Evropa e Lirë. Vulin, sipas njoftimit të qeverisë serbisë, ka falendëruar strukturat ruse të sigurisë për paraemërimin lidhur me planifikimin e tranziteve masive dhe një tentimi për grushtetin në Serbi për çështjen e litiumit. Barrikadat në urën e Ibrit po u dërgojnë mesazh të rrem serbëve në veri të Kosovës se gjoja e territorit veriut të Kosovës do të integrohet në Serbi dhe jo në Kosovë. Kjo deklaratë e fortë e avokatit serb Cedomir Stojković duket se ndryshon të gjithë rrjedhën e të munduarit për atë që ka vënë në syrin e ciklonit qeverinë e Prishtinës dhe vetë kryeministrin Kurti. Këtë e bëri të ditur nëpërmjet një interviste gjatë kësaj jave ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier, i cili duke përmendur çështjen e sigurisë i kërkon të Kurtit të merrte në konsiderat kërkesën e partnerit amerikan dhe vendeve të Quintit për mos hapjen e saj. Përposht të gjithave, Kurti thotë se e do urën të hapur dhe kjo nuk cënon askënd, por mos ndoshta cënon Kosovën? E diskutojmë në vijim me sekretarin e Institutit Shqiptar për Gjeopolitik, zotin Agim Krasniqi, që na bashkohet nëpërmjet Skype. Faleminderit që jeni me ne, zoti Krasniqi. Përshëndetje. Kujt i shërben mbajtja e mbyllur e një vepre që kujton vetëmëri? Po, çështja e urës ka pasur një implikim të synimeve të mëhershme të Serbisë që spaku të ndojë Kosovën, konkretisht tani më Veriun e Mitrovicës, dhe në funksion kësaj, disa akterë perëndimor të Evropës, po themi, i kanë ndihmuar, dhe më thonë, në këtyre synime, dhe tani më 23-4 vite, 22-3 vite, ajo pjesë e Veriut Mitrovicës është mbajtur pengë, duke mos lejuar që sora edhe përkundër njohjes që vinin nga shtetet më kryesore të Evropës, mos të integrohej në pjesët institucionale të Kosovës. Dhe pikrisht kjo i domethënë shkon për shtatin, po them edhe njërë disa akterve që nuk dua t'i përmend tani me emër, sepse po tërësht dihet se cilët janë aliatët kryesorë të Serbisë në këto procese, mirë po më habit fakti që edhe disa
zyrtar të Bashkimit Evropian të deleguar, qofshin të deleguar apo edhe të tjerë, japin deklarata nonshalante, të cilat faktikisht bie ndesh me vetë parimet e funksionimit të Bashkimit Evropian, bie ndesh me interesat e Bashkimit Evropian në këtë pjesë të Ballkanit jug perëndimor, por njëkohësisht bie ndesh edhe me vetë funksionimin e demokracisë që ata e trumbetojnë anëkënd. Në këto kushte, a mendoni ju se Serbia është e gatshme të krijojë trazira nëse ajo urë bëhet aksesueshme? Nuk e di nëse e dëgjua dot Aleksandar Vulin tha që po bëhet pastrim etnik në veri. Kjo është më shumë një lojë fjalësh e Serbisë, ne jemi mësuar me ta. Nuk përjashtohet mundësia për ndonjë incident të mëndshëm, mirë po sa i përket synimeve të saj apo përpjekjeve të saj apo deklarimeve të saj për ndonjë konflikt, nuk e shoh si të mundur për arsye sepse do të apsonin keq, ndoshta më keq se në vitin 1999. Mirë po, për ta mbajtur situatën nën tension, këto deklarata ndikojnë, sepse si që deklaruat edhe ju vetë, nga vetë, dhe më thënë individ, apo zyrtar, apo politolog, apo politikan sërb, e më shumë sërbët përdorën si instrument manipulus për të realizuar disa politika të brendshme, qofshin ato partijake, por njëkohësisht edhe lojën që e luan Serbia në marrëdhënien ndërkombëtare duke e përdorur Kosovën si instrument. Nuk shon ndonjë domethënë konflikt të përmasave të tilla të cilat do ta shkatronin vetë Serbinë. E drejt, por nëse referohemi deklaratave të disa aleatëve të Kosovës dhe për më tepër përfaqësuesit diplomatik të Shteteve të Bashkuara Jeffrey Hovenier, hapja e urës cënon sigurinë e ushtarëve amerikan që janë të pozicionuar në veri. A mendoni njësoj apo kemi të bëjmë sërish me një deklaratë të paqëndrueshme? Deklaratat e ambasadorit amerikan Prishtini marsit si të mirë qena, sepse me gjitha të ata kanë informacione se mund të ketë lëvizje të cilat mund të përshkallëzonin situatën pikrisht në pjesën ku janë të koncentruar sërbët dhe mund për te jurës mbi lumin Ibër, është shumë normale që do të rrezikoheshin si që u rrezikuan edhe herat e fundit, dhe më thënë pjestarët e këforit italian, dim rastin si ndodhi, mirë po, Amerikanët janë e kanë të qartë dhe e kanë deklaruar që nuk përjashtohet si mundësi hapja e urës dhe ata e presin që do ndodhë dhe më thënë hapja e urës, sepse hapja e urës është një çështje administrative dhe politike që bie direkt nën kompetencat e institucioneve të Kosovës, dhe se vendimi qeverisë i cili është për hapjen e urës duhet zbatuhet në gjithë autoritetet, qofshin në ato lokalit që të ndëlidheshin me komunën e Veriut, Mitrovicës, por edhe nga forcat e këforit, sepse këforin nuk e ka mandatin që ta pengoj apo t'i pengoj institucionet e shtetit Kosovës në aspektet juridike dhe politike. Këforit do të kishte mandatin nëse hapja urës do të krijonte një situatë, dhe më thëmë, të një përshkallëzimit të një agresiviteti si që ka ndodhur me sërbët, ata do të luanin rolin një pashtuesi apo një, themi ashtu, një krijimi të një situatë të qetë, por jo edhe ta pengon, domethënë, ti pengon vendimet e institucioneve të shtetit të Kosovës. Zoti Krasnigji, para se t'ju bëj pyetjen e radhës, do ju lutem të mos e godisni tavolinën teksa flisni, sepse përcillet zhurma në transmetim. Do i referohem edhe një herë deklaratës dhe intervistës më saktë dhënë nga Jeffrey Hovenier, i cili shkoi më tej teksa shtoi se qeveria Kurti e ka sfiduar Amerikën në disa aspekte. Për te deklaratave, a mund të prishet kjo marrëdhënie dypalshe dhe apo e provokon Kurti parë në këndvështrimin tuaj? Jo fare. Ne do të marim rastin e Shqipëris. 25 vite regjimi i Enver Hoxhës i dim raportet me shtetin Amerikan. Mirë, me gjithatë pikrisht Amerikanët janë ata që i dolen
në domethënë ndihmë shqiptarëve vitet 90 dhe tani më kemi një shtet të dytë Kosovën që është pikërisht produkt i politikës amerikane, jo edhe evropiane. Evropianët vetëm kanë qenë domethënë pjesë e procesit, kanë qenë të detyruar nga inercioni i politikës së madhe amerikane për çështjet fare mund të diskutojmë në një bashkëbisedim tjetër. Është e sfiduar, dhe më thonë, ndoshta e sfiduar në ndërkombëtarët, mirë po në fakt, të gjitha veprimet e shtetit Kosovës janë në interes të vetë perëndimore, sepse janë pikrisht ata të cilët e kanë krijuar shtetin e Kosovës, e kanë njohur atë në këta kufi, dhe kanë punuar mbi 20 vite për ta instaluar një shtet demokratik dhe ligjor. Dhe pikrisht ajo pjesë e veriut Mitrovicës, duke i përfshi edhe disa anglava sërbe në qendrën e Kosovës, e kanë penguar normalitetin kushtetues dhe ligjor, dhe më thonë funksionimit edhe të një pushtetit cilët e kanë të garantuar sërbet edhe me kushtetut, por edhe me legislacionin për qeverisje lokale apo pushtetin lokal, dhe kanë kompetenca për tej asaj çfarë evropianët i kanë për vetë komunitetet e veta, dhe më thonë në shtetet ku ata funksionojnë, mirë po, unë i mirë kuptoj, dhe më thonë deklaratat diplomatike të akterve kryesor, mirë po, nuk e shoh që marrëdhëniet mund të prishen, sepse shtetet e bashkuarat Amerikës kanë po aq fuqi që në rrasë se rëzikohen, dhe më thonë, rëzikohet siguria, rëzikohen interesat e shtetit Amerikanë, në rajonë e Balkanit si rezultat i ndonjë veprimit të Kosovës, ata kanë atë fuqi që të ndrojnë çdo qeveri, jo vetëm Kosovë, por edhe në shtetet më të mëdha të globit. Përmenda në fillim Çedomir Stojković, por sikur se ai edhe ekspertët sigurisë në Kosovë pohojnë që hapja urës e Ibrit nuk cënon kënd, dhe se shqiptarët dhe serbët në Mitrovice kanë kuptuar se po përdoren. A ju rezulton njësoj? Në Serbi ka disa çarqe të cilat e kundërshtojnë, domethënë politikën e zotit Vučić në raport me Kosovën, sepse ata e kanë të qartë se politika manipuluese e presidentit aktual të Serbisë është konkretisht për ta mbajtur pushtetin në Serbi, domethënë për të krijuar situata të atij lloji që në momentet të caktuara të ketë mundësi të përdorë instrumente dhe mekanizma që ta ushtrojë, domethënë ta ushtrojë presionin e vet mbi opozitën, natë opozitën e cila është pro perëndimore, e cila është pro një marrëveshje me Kosovën, një opozite e cila e kupton që Kosova tani është një situatë tjetër përtej asaj çfarë ka qenë domethënë në vitet 90-ta. Dhe se një nga ta është edhe avokati Stojković, që është një figurë, një personalitet i cili mbështetet nga vetë perëndimorët, në rastet të caktuara ka ditur t'i godas, dhe më thonë, veprimet e shtetit sërbë, sidomos veprimet të cilat kanë pas të bëjnë me luftën në Ukrajinë, e ka quajtur pushtetin në Beograd si një pushtet vegël e Putinit, por njëkohësisht edhe një pushtet i cili është ka karakter më shumë terrorist se sa qeverisës. E drejt, por sikur se sugjeron një raport i publikuar së fundmi, keq informimi në Kosovë është në nivele të larta. Në qendër janë njësër çështjesh që lidhen me gjeopolitikën. A janë serbët në Kosovë pre e këtij keq informimi? Sigurisht që sërbët tani më së fundmi kanë filluar të tërhiqen nga ushtrimi ndikimit të Beogradit, sidomos në veriun e Mitrovicës. Ne kemë raste, duke qenë se punojnë në institucionet e shtetit Kosovës dhe kam informacione të mjaftueshme që mund të deklarojnë një gjë të tillë. Tani më sërbët flasin lirshëm dhe i falenderojnë institucionet e Kosovës, të cilat definitivisht i shkputën nga tutela e disa grupeve kriminale që kanë
vepruar atje vitet të tëra, por njëkohësisht edhe nga vetë pushteti sërb. Tani më po ndryshon situata në veriun në Mitrovicës, duke përfshi edhe komunat në Kosovën qendrore. Mirë po sa i përket manipulimit, kjo është një luft hibride që po ndodhë jo vetëm Kosovë, po edhe për te isaj, sepse qarqet të caktuara të mbështetura nga politika ruse në rajon e Ballkanit, vijon aso klime që humb besueshmëria qytetare ndaj gjitha proceseve demokratike të cilat po synohet që definitivisht kjo pjesë e Evropës, konkretisht Evropës jugendore, të integrohet në struktura euroatlantike, ka të atill që edhe janë të bindur që kjo nuk mund të ndodhë, ka të atill të cilët nuk e besojnë një gjë të tillë dhe janë shumë skeptik, si rezultat pikrisht një lufte hibride që po ndodhë sidomos pas luftës në Ukrainë. Mirë po me gjithatë, në mungesë të një qasje pragmatike të Bashkimit Evropian për t'ju kundërvër kësoj politike, përjashto politikën anglosaksone, konkretisht amerikanët të cilët janë duke bërë përpjekje maksimale që t'i luftojnë të dukuri, sidomos luftën kibernetike, po bëhet një lloj balanci ku megjithatë pjesa dërmuese e shtetarëve besojnë këto procese, besojnë se një ditë Ballkani do të integrohet në strukturat euroatlantike, që një gjë të tillë e besoj edhe unë. Mirë po, kjo shumë varet edhe nga loja e vetë akterëve të mëdhej të gjeopolitikës, sepse nuk janë të vetëm, domethënë, amerikanët që e synojnë, domethënë, një lloj, ta quaj ashtu, një lloj hegemonie globale. Është e natyrshme kjo, sepse Amerika ka arrit në ato nivele, po janë edhe akterët të tjerë, këtë rast evropian po i përmendëm, siç janë francezët, gjermanët dhe të tjerë, duke i përfshi edhe turqit, po e abstrahoj Rusinë dhe të tjerët, mirë po brenda vetë perëndimorëve ka një garë për ta influencuar rajonin e Ballkanit, gjë që kjo garë pastaj po ndikon edhe në vetë stabilitetin e rajonit. A do të ketë, domethënë, ndonjë trazir apo ndonjë konflikt të kontrollueshëm, varet nga çorçet e politikës së madhe vendimtarëse, sepse megjithatë ne jemi shumë të vegjël ti përcaktojmë ato politika, ne jemi pjesë e procesit. Mirë po, shqiptarët duhet të kenë jashtëzakonisht kujdes, sepse në këto procese ku vendoset ndoshta për 3-4 shekuj të ardhshëm, ne duhet kemi të kujdesshëm në rreshtim. Deri tani jemi jashtëzakonisht mirë, sepse jemi përqendruar konkretisht në botën perëndimore. Mirë, po në këtë botën perëndimore janë dy tabore që dihet botërisht, është politika anglosaksone dhe politika e Evropës kontinentale, që megjithatë edhe ata i kanë synimet e veta nëpër rajone të ndryshme, në këtë rast siç është edhe rajoni Ballkan. Megjithatë, keq informimi duket se është nga të gjitha palët, por vendet e Quintit dhe Shtetet e Bashkuara të paktën kanë informacionet e veta. Ama duhet ta pranojmë, zoti Krasniqi, ndërhyrjet duke sugjeruar më shumë se ç'duhet në punët e brendshme të shtetit të Kosovës, a duket që po cënojnë administrimin e këtij shteti? Mendoj që ju, sa i përket veprimeve në veri, ne kuptojmë luftën diplomatike. Mirë po, edhe perëndimorët kanë qenë të interesuar, domthonë po flas Bashkimi Evropian, po e marr si tërësi, kanë qenë të interesuar të ruajnë kufijtë e Kosovës. Mirë, për në kuadër këtyre kufive, ja kanë synuar të krijojnë një subjekt politik sërb, i cili do ta përdorshin si instrument kundër politikës anglosaksone. Kjo nuk i shkon për shtati, konkretisht amerikanën këtë rast po flasim. Sepse çfarë do forme që do të lejoj destabiliteti i Kosovës, do të ishte në kundërshtim me vetë
pozicionin geopolitik dhe geostrategik të Amerikanëve në rajon. Ne që merimi me geopolitik, dyjon pikat kardente të pozicionit shqiptar në proceset e arshme të vendosjes së rendit të ri botror që ndërlidhen me geopolitikën dhe geostrategji. Është përveç pozicionit geografik që e kanë shqiptarët, këtë rast po e marim Shqiprinë dhe Kosovën, është gryka Otrantos, është pika më nevralgjike, që për fat të keq atër dashën tashesin ish pushtetet në Shqipri, dhe është Kosova si një teritor që lidh detin Adriatik me detin e zi. Dhe më thonë është qendër gravitacionale, jashtëzakonisht e rëndësishme geografike, geostrategike, që dhe më thonë faktikisht fuqitë më dha, dhe më thonë e synojnë, ta kontrollojnë këtë teritor, po në këtë rast për fatë mirë, ne jemi të rështuar më tepër drejt politikës Amerikane se sa ndoshta edhe Evropiane, sepse në momentet e caktuara Evropianët po na përdonin si një plaç, tregu, në raport me Serbinë, sepse pikrisht këta Evropian janë ata të cilët e dizajnuan pakon e Ahtisarit, që asociacioni dhe disa elemente ku preket teritori Kosovës, dhe më thonë vinë pikrisht nga Evropianët. Dhe këtu janë lojrat të cilat duhet zbërthejen, sepse është një politike madhe që luhet, që opinioni publik vështirë mund t'i akceptoj këto, mirë për ne si studius i ndjekëm këto procese dhe paka shumë edhe e dim se ka po orientohet politika madhe. Betemi të politika e brendshme, pyetja e fundit për ju nuk ju mbaj më gjatë, sepse jo më larkë se dje, presidentja e vendit Vjosa Osmani dekretojnë në të shkurtin si datën e zgjedhjeve, pas ju konsultua më herët me palët, e ndonë se Albin Kurti zgjodhi të shkonte për teja fatit dhe të propozonte datën 2 shkurt. Duke mos mbajtur anën e shefit të qeverisë, do presidentja të tregoj që është mbi palët apo ka vërtet një krisje brenda tyre? Nuk e besoj që ka krisë, edhe nuk dua ta mendoj ato, por që ka një garë mund kërë, sepse presidentja vjen nga një subjekt politik që ka ngarruar bashkë me lëvizjen vendosje në zgjidhjet e fundit. Dhe normalisht që edhe përkundër që pozicioni i presidentit të shtetit është apolitik, megjithatë ne në Ballkan dhe nuk mund të lirohemi nga emocionet partijake dhe ideologjitë partijake, mirë po në çështjet kruciale ka pas një dakordonës, dhe më thëmë, e cila faktikisht i ka qu proceset për para, sepse deklarata e presidentes në funksion të mbrojtjes së veprimeve të qeveris Kurti, sa i përket urës së Ivit, jepin për të kuptuar që me gjithate në qështjet madhore kombëtare, këta janë bashkë. Qështjet e brendshme mund ketë nuanca, të cilat i jepë më shumë i shonë në karakterin e një fushate apo para fushate që mund ketë mes tyre dy akterve, mirë po jo që ta destabilizoj, faktikisht ti destabilizoj raportet e tyre që do të shkonin në dëm të interesit të shtetit Kosovës. Kjo është mendimi im edhe e bazoj edhe në proceset e më hershme, sepse me gjithatë kanë qenë në dakordonës të plot, politika jashme, e mbështetur nga presidenti e vendit në gjitha veprimet të cilat i ka marrë qeveria Kurti në veriun e Kosovës. Zoti Krasniqi, faleminderit që ndat fundjavën me ne. Faleminderit edhe juve. Vetëm pas pak do të fokusohemi tek çështjet e brendshme, transporti në vend, rreziku që i kanoset gjithë secilit që drejton një mjet në rrugët e tij. Ka publicitet, rikthehemi pas pak.
është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjendë, për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Salva Beto. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armate profesionistësh të përkushtuar. Arbëreshë të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Me verën dhe numrin e shtuar të pushuesve, një gjë është e sigurt. Gjithnjë më shumë karburant po shpenzohet në këtë vend dhe çdo ditë më tepër po shpeshtohet lëvizja në akset kryesore me destinacion final shtëpinë apo dhomën e pushimit. Por ajo që po kthehet më në shqetësim, më tepër se sa trafiku, janë aksidentet që ishe pothuajse nga do, më pak se dje për arsye të logjistikës dhe më shumë se e shkuara për motive të papërgjegjshmërisë në rrugë. Çfarë konkretisht po ndodh në vendin e shqiponjave me rrugët që po kthehen në burime aksidentesh? E diskutojmë në vijim me ekspertin për sigurinë në udhë, zotin Arbel Luzi, që na bashkohet në studio. Faleminderit që jeni këtu, zoti Luzi. Mirë se u gjeta. Pse kaq shumë aksidente? Apo në këndvështrimin tuaj nuk janë aq shumë? Tani aksidentet, nëse ne do t'i përkufizojmë në termin aksident rrugor, është çdo gjë që ndodh në rrugë ndërmjet mjetit, rrugës dhe faktorit kryesor, faktorit njeri, pra drejtuesit të mjetit në rastin konkret, ose përdorusit tjetër të rrugës i cili është në rolin e këmësorit në rrugë, apo i drejtuesit të një mjeti të një kategorie më të, jo mjeti motorik, por një mjeti të vjetë në lëvizje me forcën e krahut, apo me, edhe me kafshët dhe të gjithë ata që duhet të kalojnë në rrugë. Edhe personat të cilët drejtojnë një kafsh, drejtojnë një kope, drejtojnë një, kanë detyrimet në bazë të zbatimit të rregullave të qarkullimit rrugor. Mos zbatimi këtyre rregullave bën që të ndodhë ngjarje tragjike, siç ka ndodhur shpesh herë në vendin tonë, me humbje jete dhe nuk janë të pakta. Shqyrë që ka shumica e rasteve janë me lëndime, por gjithsesi ato shtojnë numrin e aksidenteve dhe sjellin një rritje të tillë, do të thonë, të gjithë statistikave në vendin tonë. Po t'i referohemi statistikave, ne shikojmë që pjesa ndërmuese të aksidenteve kanë për bazë ose kanë drejtuesin e mjetit, i cili në momentet caktuara nuk zbatojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Pavarësisht se ne flasim shumë, kemi folur shumë për edukimin, kemi folur shumë për trajtimin, për njohjen e legjislacionit rrugor, për njohjen e të gjithë mënyrën dhe drejtimin e ecjes së mjeteve, unë mendoj se akoma ka për të diskutuar dhe për të edukuar këta njerëz, se rregullat janë, kërkesat janë, gjithmonë ne e kemi kërkuar me ju si media, kemi kërkuar një dhe bëjmë një njoje, një përsëritje të këtyre rregullave dhe nuk është e pakët kjo gjë, por ndikon, sado pak, kjo ndikon në mënyrën e veprimit të një drejtuesi të mjeti, por shikoj një neglijencë të tyre, dhe më thënë një mos pasje edukat në drejtimin e mjetit, dhe këtë neglijencë këta e bëjnë nga vetë besimi të përruar. Vetë besimi të këmjeti që përdorin, apo vetë besimi që jemi në një rrugë e cila mund të më letësoj mërë gjithë shka? Rrugët në Shqipëri janë në masë, nuk them se i kanë arritur të gjitha standartet dhe më këshu, po janë shumë të ndryshme. Kur filluan në vitin 1991, që filloi makina e parë private, edhe deri tani kemi një ndryshim rënjësor
të rrugë. Këto kanë ardhur vit pas viti, nuk janë merit, janë merit e kohës, e zhvillimit, të vetë njerëzve dhe etapat e ecjes së shoqërisë. Pra, rrugët kanë ndryshuar, nuk janë më ato rrugët 6 metroshe me dy kalime, një me dy kolsi, një për vajtje, një për ardhje, por tani janë bërë me karrexhata të ndara, kemi rrugë interurbane kryesore, pjesa më e madhe janë interurbane kryesore. Kemi shumë pak autostrad, të quajtura vërtet autostrad, por me kalimin e kohës dhe këto do vinë tek shpejtësia sepse autostrada ndryshon rruga interurbane kryesore sepse ka një kursi emergjence, ka një kursi ka hyrje dalje në nivel mbi nivel në shumë vende, por ka kursin e emergjencës që e dallon nga rruga interurbane në autostradë, por autostrada ka shpejtësinë 130 km në orë. Si, marim një shembull shumë të thjeshtë, në mënyrën e ecjes së mjeteve në rrugë. Ne të gjithë i shikojmë që mjeti një mjet në një autostradë, që qoftë kjo e reja që është bërë tani, kjo segmenti rrugor nga Thuman e Ankashar, qoftë edhe ajo pjesa Thuman deri në Milot, në fush Milot, edhe ajo ka element të autostradës, dhe po të shikosh sinjalizimi rrugor të vendosur aty, është tabela jeshile, që do të thotë që ne jemi në autostradë, por në fakt, duke parë hyrje, të futje, nërfutje dhe shumëta, ajo nuk është në respekton kushtet e sigurisë. Sigurin për autostradën. Ajo duhet të mbyllet, duhet të rrethohet, siç po bëhet kjo pjesa tjetër që vepron koncesionari në të, akoma nuk i ka marrë edhe kjo të gjitha trajtat, por po vete drejt autostradës. Kemi pjesën e Vlorës, e cila rrugën Levan Vlor, edhe ajo ka përmasa, ka pjesë të autostradës, po edhe ajo në disa vende ka nevoj për riparim dhe ndërhyrje. Me gjitha të në këto pjesë të rrugës, shpesia lejuar është, si pas kodit rrugor, është në 130 km në orë. 130 km në orë, nuk është i shpesie e ullët. Por ty të ndodhë që një person qarkullon në këtë rrugë me një me mjetin e tia, me shpesi 70 km në orë në korsin e kraut të majtë. Sëpse ka dy korsin. Qësot ajo e shpejtësis. Po, si sot si e parakalimit. E parakalimit, po. A i esën dhe detyrion bën vargë makinash. Ky vargë makinash bën që mjetet më të shpejtët parakalojnë në kraut e djathë, të rritën premisat për ndodhin e ngjarjeve aksidentale në këto pjesë, në këto segmente rrugore. Pasa mënyra parakalimet e gabuara, shpejtësia të normave të lejuara në rrugë, të cilat nuk janë për këtë shpejtësi, për përresje me shpejtësi, është faktori kryesor i ndodhjes aksidenteve. Kemi parakalimet e gabuara, që zënë një vënd, jo më pak, kemi mësbatjen e kraut nga ana e drejtuesit mjetit, kemi dhe nuk faktohet, por është, mendoj, të gjitha mjetet në masën 70-80% të mjeteve që dalin nga rruga ose në mënyrë krejt pak pritur humbasin në pozicion e mjetet në karrexhatë dhe dalin në korsin e kraut kundër dhe goditen me mjetet me trafik ndasin ose me mjetet të tjera, kanë humbje që quhet në kodin rrugor humbje kontrolli të drejtimit të mjetit, do më thënë humbjet kontrolli e drejtimit të mjetit, është për shkak të përdorimit të telefonave celular. Telefonat celular gjobën ata masën e ndëshkimit e kanë shumë të madhe, por prapë ka njës të cilët e përdorin. Është e detyrueshme tani që të njerëzit të vendosin aparate të posaçme në mjetet e tyre që nuk pengojnë duart e tyre, por të vazhdojnë bisedën duke mosu penguar duart në drejtimin e mjetit. E drejt, zotë Luzi, ju e shihni pra arsyen kryesore të aksidenteve të sotme si mos përgjegjësinë e drejtuesve të mjeteve kryesisht. Po, mos përgjegjësia. A bëjmë dallim ne ndër shqiptarët që jetojnë jashtë dhe vinë për pushime apo të huajt që zgjedhin të pushojnë këtu? Është një fenomen që ju shumë mirë bëti e ngritët këtë se ky është një fenomen i cili është vënë shumë ke njerëz të cilët vinë në Shqipëri dhe po të jesh në vendet ku ata banojnë, çuditërisht i zbatojnë perfekt rregullat e qarkullimit rrugor. Ndalojnë përpara semaforit,
marrin të gjitha masa, ndalojnë për para stopit, janë shumë korekt në zbatimin e rregullat të qarkullimit rrugor. Kur vinë në Shqipëri, sikur zgjidhen nga ky frenim që ka dhe bashkohen me turmë mbashk dhe veprojnë. Po ti, këto veprime duken në retrotullimet, po duket një ardhurisht asna në jashtë, i cili sa afrohet në retrotullim, dalon dhe pret që retrotullimi të mbaroj, të boshatiset me fjallë, dhe kytë të futet ashtu si që takon atia, sepse gjithmonë retrotullimi ka, mjetet janë brenda rrethit, kanë përparësin, mjetet që dojnë në rreth, duhet të japim përparësi këtyre. Por, a i qëndron, ditën e parë qëndron, ditën e dytë bashkohet dhe a i me turmën dhe bet, ajo, a i ndërfutja e cila, pa ndërhyrjen e policëve, nuk blokohet rrjeta e trafikut. Pra, këtu sigur zgjidhen, por edhe këtu ka një rregull të pa shkruar, do të thonë që njerëzit vërtet duket sigur hyn, por kanë një kujdes të tepruar në këto veprime. Dhe çuditërisht në përretrotullime dhe në përkryqëzime të brendshme nuk kemi ngjarje aksidentale për shkak të përparësisë. Do të thënë duke marrë dy drejtues mjeti, por kemi ngjarje aksidentale për në kohën ku nuk ka trafik. Për shkak të shpejtësisë, mos respektimit të semaforit, goditjen e shpeshherë të këmbësorëve në vijat e bardha të kalimit këmbësor. Me qenë se përmendet këmbësorët, edhe në zonat urbane duket problem drejtimi i mjetit, duke pasur parasysh që ndonse ekzistojnë vijat e bardha, këmbësorët shpeshherë preferojnë të kalojnë mes makinave. Pati një dërgjegjësim nga ana e policisë, madje edhe masa administrative dhe për këmbësorët, por me sa duket kjo nuk funksionoi gjithashtu. Dakord, këmbësori është në fund të fundit, edhe drejtuesi i mjetit, edhe këmbësori janë përdorues të rrugës. Ata i kanë të dy i kanë përgjegjësinë njësoj në zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Nuk mund të themi që drejtuesi i mjetit është gjithmonë shkeles. Jo, mund të jetë dhe këmbësori. Në qendrat banuara, këmbësori duhet të lëvizë gjithmonë në vijat e bardha të kalimit këmbësor. Jashtë qendrave të banuara, nëse ato janë 150 metra, këmbësori duhet që të 100 metra në largë, këmbësori duhet që të bëj kapërcimin e karrexhatës, po me kujdesin e nevojshëm. Përjashtohen këtu rrugët interurbane kryesore dhe ato autostrada, të cilat është kategorikisht e ndaluar ekzistenca e këmbësorit në këto. Jo më të kapërcesh karrexhatën. Realisht ai është aty gjithmonë duke kaluar traumë. Gjen shumë. Shumë vetë. Dhe kjo është një shkelje shumë e rëndë dhe kjo është shkelje që gjithmonë ka përfunduar me humbje jetës këmbësorëve. Kur ai nuk duhet të jetë fare, mos pasi ai mbi kalimeve, nën kalimeve, rrugët janë bërë të tilla që zona e fshatrave nuk kanë se si të vente toka, kanë gjetur që ata çdo ditë lozin me jetën e tyre në këtë drejtim. E drejt, zoti Luzi, a ka njolla të zeza në hartën e Shqipërisë? Njolla të zeza në bazë të statistikave mujore, vjetore dhe 10 vjeçare, 30 vjeçare që janë... Me sa duket nuk zemen kolajnë. Ekzistojnë njolla të zeza, janë në hartën, e hedhur nga Drejtoria Qendrore e Policisë Rrugore dhe e parekitur në Biron e Sigurisë Rrugore, cila është në Kryeministri, dhe kjo është botuar dhe ajo hartë, dhe duken se ku janë njollat e zeza, të cilat janë vërtet njolla ku ka ndodhur në bazë të statistikave, ka ndodhur pjesa e më e madhe e aksidenteve. Dhe në çuditërisht njollat e zeza janë më shumica që më kujtojnë, është zona e Fushkrujës. Kjo zona e vjetër, që ka qenë aksi nga... Në zonën e Niklës, i referoni asaj aty? Qenë nga kjo ura e Tapizës, deri në Thuman, deri në Fush Milot. Pasaj vinte pjesë, kishte ngarkesë në aksidente Fush Ura e Milotit Lezhë, më pak aksidente kishte Lezhë Shkodër, por
e ngarkuar ishte rruga e kombit nga fush nga Miloti deri në Rëshen, në afërsitë të Rëshenit, ka pasur shumë aksidente, ajo pjesa e cila është rrugë interurbane dytësore, do më thëmë është pak harexhata të ndara, kemi një pjesë nga tuneli deri në Kukës, janë disa këtesa të rezishme, që vërtet dhe aty është vendosur shpejtësia 60 km në orë, por nuk respektohet dhe kemi pasur një ngjarje, problematik ka mbetur dhe së fundi po bëhet rruga aty në Shqyr, po që nga Elbasani deri në Prenjas, ka qenë shumë e ngarkuar dhe dhe gati të gjitha këtesat kanë qenë pika të këqija rreziku. Ajo rrugë ishte e gjitha njollë e zezë. Mund të thuash në çdo centimetër të asaj rruge ka ndodhur një aksident. Me pasojë të rëndë, apo dhe me pasojë të lehta, apo aksident thjesht me dëme materiale. Nga anën e jugut nuk fjer Vlorë ka pasur aksidente, ka njollë të zezë. Të tjerat pasaj janë në statistika jo shumë, janë disa rrugë të cilat për shumë Korçë, Ersek përmet, duke kalon Ersek, janë kanë dhe shumë qarkullime dhe aq më tepër përmet Tepelen, rruga Ballësh, kjo Levan Tepelen, është ngarkuar dhe diku me aksidente, po ju me njollat të zeza, pasaj rruga Tepelen Saran, kjo e reja, është e reja dhe nuk është futur me gjitha të dhe aty ka ndodhë disa aksidente të rezishme. Gjithmonë blokimet e rrugve në sezonale, por blokimet e rrugve sezonale sjeli një shpërqendrim të drejtusit të mjetit, duke u vonuar në vëndet të cilat a është i detyruar që të rrisë shpesin, të umbasë durimin, të umbasë shumë gjera dhe mund të ndodhë. Prandaj është porosi për drejtusit e mjetëve që të jenë tepër të kujdeshëm në këtë situatë. Edhe për vetë... Të jetë më të kujdeshëm nga tjetëri, se sa nga vetja ndoshta. Më shumë duhet të jena vetja njerë. Se dhe tjetëri, në qovë se do jemi të gjithë të regullët, dhe tjetëra, në qovë se do t'i referohemi vetës tonë, ne duhet të gjithë drejtuese mjetëve, duhet të jenë tolerant në drejtimin e mjetit. Që kuptojme të, sepse ndodhë që një drejtues, ti jenë kërësën tënde televizijës, je shumë, vjen një mjet për balë, para kalon, atëre rrugët janë bërë me standart të tjilë që ti ke dhe 20 cm jashtë zhvijës së bardhë, ke atë të quajtur bankin të shtruar, ti mund të sposohesh me tolerancën tënde, jo me ligjë, sepse me ligjë je në regullë, po me tolerancën tënde mund të sposohesh pak më djathas dhe rruga 9 metra kalojnë shumë letë 3 mjetë. Në qëmë se duro mund të kalojnë gjdo loj situatë, por me qenë se edhe këtu dhe po eshtroj si pyetje të fundit, a keni ju një opinion për personat kur teksa të gjithë gjenden në radhë në trafik, dikush parakalon nga e majta në korsin e gabuar dhe pretendon të hyja tje në fillim? Tani, deri sa dhe vetë që në lindje kemi shtatanikët. Edhe kjo është e tolerushme. Jo, nuk është e tolerushme, për mua nuk është, është një veprim i gabuar. Të pak të nukë, kur kam punua në polici rrugore, se kam punua një periud të gjatë, këta tipa i ndëshkoja në një formë shumë të thjeshtë. U mere dokumenta dhe i li aty 2 orë. Baroja punën të gjithë, jebe dokumenta dhe vazhdo. Do kishe ikur me kojtë, thoshe. Arinte, s'kishte qa bënde. Normale, sepse... Ishte një formë, edhe kjo mund të jetë një formë e gabuare, kuptam, për një ndëshkim që a i ta mësojnë vetën e tja që rruga e shkurtër nuk të nëzjerë shumë, dhe ndonjetë të nëzjerë më gjatë. E drejt. Sepse ndërfutja, jo vetëm në krau majtë, po ndërfutja dhe në krau në djatë, kur ka mjetet parakaluara, bën që mjeti që vjen për balë të blokohet, dhe blokimi tyre, ty të vjen i mjetë tjetër në prapa, dhe kështu bëhet e pa mundur të që të bësh zhblokimin e kësa rrugë.
ka ndodhur disa herë që me hardin e policëve pas një orë është hapur rruga, por duhet dishin gje që në çdo sekund vinë 5-6, në çdo një minut mund të vinë deri në 10 deri në 30 mjete. Dhe aty pastaj duhet të imagjinojmë të rish 60 minuta aty, bëhet vargu varg me na dy krahë. Dhe bëhet pa ndryrjen e policisë rrugore, nuk bën një njeri se s'bën njeri 1 cm. E drejt. Zoti Luzi, kënaqësi që u kisha në studio. Faleminderit shumë. Për ata që duan një punë të re apo staf të ri, shumë portale dhe websajte janë një mundësi e mirë për të gjetur atë që i përshtatet, por jo të gjitha këto adresa online janë besueshme, ndërsa për ekspertët e fushës, mënyra tradicionale është ajo më e sigurt. Fasadat e bizneseve, por edhe rrjetet sociale, janë kthyer një mundësi e mirë për të gjetur staf pune. Me një kërkim të thjesht në internet, duket sikur mundësitë për të gjetur një punë janë të shumta. Por a është e vërtet dhe sa preferohet kjo metod nga të papunët? Emian Muçaj, e cila punon në një kompani rekrutimi, thot se websajtet online janë efikase, por shtimi portaleve të tilla i bën shpeshherë të pabesueshme. Sot ndërlidhja me e sigurt mes një punë kërkuesi dhe një punë dhënësi janë kompanitë e rekrutimit. Platforma që ne përdorim më së shumti është LinkedIn. Ajo është një platformë që ndihmon kompanitë kërkuesit e punëve dhe po ashtu të ndihmon dhe në zhvillimin profesional. Ne në Shqipëri kemi portale të ndryshme. Rregulli momentalisht është i tingopur nga portale të ndryshme që publikojnë pozicione të ndryshme, nga websajte të ndryshme dhe shpeshherë kjo bëhet një orientim për kandidatë të ndryshëm apo aplikantë të ndryshëm. I qonë në pikpyetje të ndryshme nëse ky pozicion është i duhuri, nëse informacionet apo postimet në portalet të ndryshme janë fake apo janë reale. Gjithmonë e më shumë punësimi me mik po zhduket në vendin tonë. Ekzistojnë referimet, por se cili kandidat kalon tek të gjitha procedurat e konkurimit në mënyrë që të bëhet përzgjedhja e duhur. Unë besoja që këto janë metodat të vjetra që gjithmonë e më shumë po zbehen. Që do preferoja që ndroja në rekomandimet që ne bëjmë apo referenca që japim për persona të caktuar në pozicionet të caktuara. Sipas të dhënave të Instat, në tremujorin e 4 të 2023-shit, 10.7% e personave mbi 15 vjeç ishin të papunë, ndërsa 66.7% të punësuar, ndërsa numrin më të lartë të atyre që janë në një marrëdhënie pune e zënë burrat. Pas pushimeve, të gjithë ata që kaluan pa kohë me familjarët të afërm do të kthehen në vendet e tyre të punës, atje ku kaluan pjesën dërmuese të jetës. Pas lënë njerëzit e tyre me vete marrin përpost dhimbjes edhe emocione të bukura për kohën që kaluan së bashku. Por ky sezon kthimesh është kthyer në dhimbje koke për shumë kënd që zgjedh të fluturoj apo udhtoj me automjet. Artin Halilin e kam në këtë moment të live për të na përcjellë të gjitha të dhënat. Artin, të përshëndes. Me sa duket, pikat e kalimit kufitar me Greqinë janë ato që përballen me fluksin më të madh të udhëtarëve. Si paraqiten në këtë moment që flasim gjatë këtyre ditëve? Në fakt, ka një lajm të mirë në këtë mes, përveç faktit që do duhet të vonohem pak në dogan për pritur radhën për të kaluar kufirin. Lajmi mirë është fakti se ka ende shumë shqiptarë dhe turistë të cilët vazhdojnë të vinë në drejtim të Shqipërisë për të kaluar disa ditë pushimesh verore, qoftë në bregdet apo qoftë në familjet e tyre, të paktën edhe nga dhënat e fundit që vijnë nga policia kufitare për Kapshtisën dhe për Qafthanën. Në 24 orët e fundit ka pasur një fluks të konsiderueshëm të personave që kanë hyrë në drejtim të Shqipërisë, por edhe atyre që kanë dalë. Në fakt, ndryshe nga vitet e kaluara, këtë vit pika kufitare, e cila është duke u përballur me numrin më të lartë të kalimeve, është pika e kalimit kufitar të Qafthanës, aty ku mesatarja ditore i kalon mbi 5000 persona në ditë vetëm në hyrje, sepse do të ka një mesatare 10000 persona hyrje dalje çdo ditë. Edhe në 24 orët e fundit në Qafthanë janë futur 5910 persona të cilët kanë ardhur në drejtim të Shqipërisë.
Shqiptaja, shqiptarët majgjënisë së Veriut janë turistë që vinë nga Europa Lindore për të ardhur në Shqipëri dhe për të qëndruar disa ditë në bregdetin shqiptar, ndërkohë që kanë dalë 5500 të tillë, pra pothuajse aq sa hyjnë, aq edhe dalin që kanë përfunduar pushimet e tyre në Shqipëri. Sa i përket pikës kufitare të Kapshticës, janë 4600 shtetas të cilët kanë hyrë në drejtim të Shqipërisë, kryesisht emigrantë shqiptar të cilët jetojnë dhe punojnë në Greqi dhe vijnë për pushimet. Janë diku tek rreth 4800 të tjerë të cilët kanë dalë për të ikur në drejtim në Greqi, ata të cilët kanë përfunduar tashmë pushimet dhe kthehen në zonat e tyre rezidenciale për të rinisur edhe një herë punën. Problematikat më të shumta i ka pasur Qafllana përgjatë këtij sezoni turistik, por sidomos përgjatë fundjavës, edhe para një ore na është raportuar se ka probleme, ne kemi raportuar se ka probleme me radhën në pikën e kalimit kufitar Qafllam, tre korsitë me automjete të mbushura plotë për plotë, edhe pse punohet me katër sportele për automjetet e vogla dhe një sportel për kamionët, sërish radha është e gjatë, her pas here aplikohet dhe procedura e përshpejtuar për automjetet që të kalojnë pa u kontrolluar, por sërish duket se ka një fluks shumë të madh sidomos fundjavave të atyre shqiptarëve, por dhe të turistëve që vijnë në drejtim të Shqipërisë. Mund të them që të paktën deri me gjithë muajin korrik, Qafllana mund të ketë pasur nga janari deri në korrik hyrje dalje mbi 1.5 milion kalime. Pra janë kaq shumë në Qafllan të cilët kanë hyrë dhe kanë dalë, një pjesë sigurisht për biznes, por shumica tashmë me numër më të lartë është për gjatë këtij sezoni turistik. Pra kemi të bëjmë me një fluks shumë të madh në pikat e kalimit kufitar, edhe pse palët shqiptare mundohen gjithmonë të punojnë me sportele më të shtuara se palët e tjera, në fakt ndryshe në Maqedoni dhe në Shqipëri sepse punohet me një sportel, por duket se më e vështirë situata për në Kapshticë aty ku në ditë të ndryshme, sidomos fundjavave, ka pasur radhë të shqiptarëve që duan të ikin drejt Greqisë pasi Greqia punon me sportele të reduktuara. A dhe sigurisht na e përmendët aty qarta si duket që ky 15 ditësh i dytë i gushtit përkon edhe me kthimin e emigrantëve në vendet ku ata punojnë, por po lëm pas ndoshta gjëra për të cilat edhe mund të bëhem pishmane. Kam fjalën këtu për aktivitete të shumta që zhvillohen qoftë në Pogradec apo në Korçë me rastin e sezonit veror. A mund të përmendim disa prej tyre? Shumë aktivitete në këtë sezon. Në këtë sezon turistik kam pasur me 10 aktivitete. Pogradeci ka programin e vet me 100 ditë në Pogradec, ku pothuajse çdo natë ka një aktivitet të ndryshëm. Korça këtë fundjavë ka festën e birrës dhe në fakt realisht ka pasur një numër shumë të madh të shqiptarëve, por jo vetëm, edhe shqiptarëve të rajonit të cilët janë drejtuar qytetit të Korçës për të festuar bashkë me korçarët festën e përvitshme tashmë tradicionale të qytetit të Korçës, atë të birrës, dhe të paktën sipas të dhënave që lëshon bashkia e këtij qyteti, vetëm natën e mbrojtshme në Korçë ka pasur në festival, ka pasur mbi 10.000 persona që kanë marrë pjesë në këtë festival. Ndërkohë nga ana tjetër, Pogradeci ka pasur një shtesë shumë të madhe të personave që kanë zgjedhur të vinë në këtë qytet. Të dhëna të flasim për të paktën një me një rritje 30 deri në 40% krahasuar me shifrat e vitit kaluar. Fundjavat janë totalisht blackout, është e pamundur të gjesh dhoma në qytetin liqenor. Janë duket se ka një koordinim shumë interesant tashmë për ashtu faktin që kemi disa zjarre në halin e thatë. Devolli, Kolonja, Korça, Pogradeci dhe Pusteci janë zonat që këtë vit po shkelen nga më shumë turistë të huaj, por sidomos edhe shqiptarët e cilët parapërqejnë pjesën e turizmit natyror. Dhe më vjen mirë që të paktën juglindja e vendit edhe për këtë vit duket se do të ketë një shifër shumë të mirë të atyre që e kanë vizituar dhe kanë pushuar, për vetë faktin sepse ndryshe nga shumë qytetet e tjera ku shkon për në bregdet, nuk të lodh trafiku që të vish në Korçë, në Pogradec, në Kolonjë e tjera tjera. Zonat e tjera kanë trafik për orë të tëra dhe është pa mundur të paktën të mos një atosesh me fetuasit automjetëve. Artin, po e marë rrezikun për sipër, më thuaj nëse po gaboj, por duke parë shtyllat e tensionit aq më tepër që pas shpinës tënde nuk shoh male, por vetëm fusha, ti i e larguar juglindjes. Shiko dush, unë provova një herë tash, po i largohem juglindjes, po zgjedh që të vinë njerëzit
në Juglindje për të festuar dhe unë po zgjedh një destinacion tjetër për të kaluar një fundjavë dhe për të festuar. Jam duke shkuar drejt Shkodrës për Shirok, një festival drita që është sot atje me një ftesë të disa miqve të mi që thanë që Shiroka është shumë e bukur dhe me një festival drita që do tjetë shumë herë dhe më e bukur, por realisht trafiku është shumë problematik, kam të paktën 50 minuta që po pres të mbrinë në Lezhë dhe të shkoj Shirok, por me që atë mendoj që mikpritja Shkodrane do tjetë shumë bukur e shpalosur në qytetin Shirokës, në asë Shirokën e bukur që e ka Shkodra dhe Shkodrën e bukur në tërësi, sepse më kanë thonë që do të ketë aktivitet të cilat sjellin traditën, kulturën dhe trashëgiminë Shkodrane, bashkë me këto thirrurat e shoferëve që sa i përket trafikut që unë përmenda pak më përpara që çka i tmerrë vërtet. E drejt, Artim Didorta po thyen një linjë të natyrës duke mposhtur rivalitetin që ekziston mes Korçës dhe Shkodrës, por duhet ta pranojmë që po mikpritesh nga të rënat e Boris apo të thirrurat që dëgjova edhe gjatë kësaj lidhje direkte. Të uroj një rrugë të mbarë me një trafik të zhbllokuar ndoshta pas mbylljes së kësaj interviste. Faleminderit edhe një herë që gjetë kohë të ndalesh për ne. Qeveria gjermane ka miratuar vendimin për ndërprerjen e ndihmave për Ukrainën. Mediat gjermane zbulojnë takime të fshehta të zyrtarëve të lartë gjerman për këtë çështje. Për Ukrainën, situata ka të ngjarë të përkeqësohet shumë shpejt. Nuk ka mendima dhe armë për Ukrainën. Ky është vendimi që ka marrë së fundmi Qeveria Federale e Gjermanisë. Lajmi konfirmohet nga burime ekskluzive të medias gjermane Frankfurten Allgemeine Zeitung. Pas planifikimit aktual të buxhetit të Qeverisë Federale, nuk ka para të reja në dispozicion për Ukrainën. Shkak për këto janë masa shtrënguese nga Kancelari dhe Ministria e Financave. Materiali që tashmë është miratuar për filmën finale të Olaf Scholz. Blokimi ndihmave është tashmë në fuqi, citon media gjermane. Për Ukrainën situata ka të ngjatë përkeqësohet shumë shpejt, sepse mbështetja planifikuar ushtarake pritet të përgjysmohet pothuajse vitin e ardhshëm dhe më pas të bjerë në më pak si 1/10 e shumës aktuale në vitin 2027. Në të ardhmen, parat për Ukrainën nuk do vinë më nga buxheti federal gjerman, por nga asetet e ngrira të Bankës Qendrore Ruse. Halatët e Ukrainës konfiskuar rreth 300 miliard dollar pas sulmit të madh të Putinit dhe shtetet e G7-s vendosën në samitin e tyre në Itali të përdorin të ardhurat e këtyre parave për të financuar një hua për 50 miliard dollarësh për Kievin. Megjithatë, vendimi i shteteve të G7-s është lag zbatimit dhe është ligjërisht i diskutueshëm dhe vetë qeveria gjermane nuk ka një datë saktë se ku do të vijnë në përdorim asetet e ngrira ruse. Sebastian Schäfer, kryetari i Partisë së Gjelbër në Komisionin e Buxhetit të Bundestagut, thotë se për fat të keq nuk ka asgjë konkrete përveç njoftimeve të ministrit të financave për përdorimin e aseteve ruse. Grupimi i Partisë së Gjelbër deklaron se nuk e di se sa shpejt mund të vijnë të ardhurat nga asetet ruse dhe nëse kjo është ligjërisht e mundur. Ritme të shpejta pra në luftën mes Rusisë dhe Ukrainës, teksa Zelenski me të tij është i kënaqur me arritjet e drejtanishme me bindjen se operacioni në Kursk do detyroj Putin të ulet në bisedime të drejta dhe të pakufishme. Nga Kremlini vin informacione se shefi i tij jo vetëm që po merret me Kurskun, por po mendon përdorimin e teknologjisë së re në terren duke theksuar gjithnjë e më shumë se NATO është drejt për drejtë përfshirë në luftë dhe se në Krime janë azgjësuar raketa të prodhuara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo që nuk po i pëlqen fare NATO-s dhe Amerikës është fakti se pavarësisht asaj që ndodh në Kursk, ushtria ruse po avancon në front duke u afruar gjithnjë e më shumë me skajin fundor të Donjeckut. Kievi njoftoi mbrëm banorët e Pokrovskut të evakuohen pasi ushtria ruse po vjen me shpejtësi në qytet. A është kjo frika e perëndimit përballë Rusisë? E diskutojmë në vijim teksa mirpres në bisedë ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare profesor doktor Kol Krasniqit. Faleminderit që jeni me ne, zoti Krasniq. Pandej për ftesën. Hera e dytë që një ushtri hyn në territorin rus që prej fillesave të tij. Çfarë garancie ka Ukraina që rrezikon jetën e ushtarëve të saj? Në realitet, kjo nuk është hera dytë, por është hera tretë që një ushtri e huaj hyn në territorin e rus. Herën e parë kishte hyrë Napoleoni me 24 qershor të vitit 1812, kur kishte marshuar me rreth 700,000 ushtarë në drejtim të Rusisë. Herën e dytë ishte operacioni i njohur Barbarossa Hitlerit me 22 qershor të vitit 1941 dhe hera e tretë me 6 gush kur trupat ukrainase me një operacion të rrufeshëm i befasuan të gjithë, pra na befasuan edhe ne, edhe botën perëndimore dhe natyrisht e poshtruan Putinin duke pushtuar për 4 ditë me radhë një territor po aq të madh sa është Kosova, rreth 12,000 km2. Ajo që ka flitet mos eventualisht ka garancion për
rrezikimin e ushtarëve të saj, unë besoj se patjen e luftës e përcaktojnë strategjitë e mirëfillta dhe ushtrit, por nuk e besoj se kanë të një garancian për faktin që në hyrja dhe eskalimi i aktuali situatës në Ukrainë, ne besoj se përfundimi asaj lufte do të jetë vetëm përmes negociatave ose në poshtjes ushtarake të njënë spalë. Ishte një provokim për Rusinë që të largohej nga fronti i luftës kjo ndërhyrje në Kursk edhe sot në Sudja, dhe aja doli dot? Nuk e besoj që ishte në të një provokim, unë po i lecoj me vëmendje dhe disa ekspert, disa analizat e ekspertve kryesisht Gjerman, dhe gati gjithë ekspert gjatë kumtisave të tyre ose analizave të tyre për mediat e ndryshme dhe shërbimet e ndryshme i konkretizojnë tri qëllime kryesore të këti operacioni ushtarake. Para, do të pegmarja, do të pushtimi një territori me qëllim që negociatat eventuale me Rusin të shfrytëzon atë kërkes për këthimin e territoreve të pushtuara ruse. E dyta mund jetë një iluzion strategjik me qëllim të nxitje se Rusis për koncentrim të forcave në drejtim të pengimit të një ofanzive masive Ukrajinas në drejtim të Moskës ose qyteteve strategjike ruse. Dhe e treta mund jetë një provokim i madh ushtarak me qëllim të nxitje se Rusis për veprime jo proporcionale me mjete konvencionale, ose edhe me qëllim të nxitje se Lukashenko të Belorusis që të ndërhynë në luftë dhe të eskalon lufta, se në qovë se hynë Belorusia, jo në vazhdimësia ka akuzu Polonin dhe shtetet evropiane në veri që janë të përfshira drejt për dhej dhe për provokojnë në vazhdimësi Ukrajinën, këtë Belorusin dhe një ditë Belorusia do të humë durimin e vetë. Pra ne e besoj se këto janë qëllimet kryesore të kësaj ofanzive dhe këto qëllime nuk do të shiquar të veçuara nga njëra tjetra, po janë qëllime të gërshëtuara me njëra tjetër. Do të është edhe qëllimi që të sigurohet sa më atë për territor dhe të përdoret në negociata eventuale me Moskën që, okej, ne nëshojmë territorin e pushtuar, por edhe ju duhet të nëshani territorit tona. Natyrisht, iluzioni dytë mund tjetë edhe kjo një strategji ushtarake Ukrajina se me qëllim të sjeljes në lajthitje të forcave ruse që të pozicionohë në një vend dhe mëna i fillon një ofanziv e për masave aqë të pritura Ukrajina se me qëllim të qëllirimit përfundimtar dhe qitha teritore Ukrajina se, por e treta mund jetë edhe një strategji fatale dhe për njërzimin për faktin që një provokim eventuali një luftet madhe do të kishtë një epilog të paparashikuar. Edrej, por si duhet kuptojmë në anën tjetër frontin aktual, luftohet në Donetsk, por gjasat janë që Rusia po e merr atë, cili do të ishte rajoni i radhës dhe a do të përbënte kërcënim për Kievin? Përgjithsisht mund të thuhet se operacioni ushtarak Ukrainës se aktualisht i ka ndryshuar pozicionet në front. Tani ushtria ruse ka kaluar nga ofanziva në veprime të mbrojtjes. Ju përshini se që dy ditë radha zë gjitha mediat ruse japin informacione, por edhe disa burime opozitare ruse japin informacione për regrutimin ose sjelin e regrutve rusë nga pozicionet të ndryshme, nga vendbanimet të ndryshme dhe qytetet të ndryshme ruse me qëllim të hapjes e logoreve mbrojtse për pengimin në ofandivave të caktuara Ukrajinase. Ajo që ka përgjësisht mund të thuët se pavarësisht dëpërtimit të befasishëm dhe shumë shpejt të forcave Ukrajinase në drejtim të Rusis, nuk ka ndo një shenjë e cila jep me kuptu se forcat ruse janë dobësuar në një mas të madhe dhe mund të tërhiqen nga pozicionet aktuale. Për kundrazi ka informacione se forcat ruse në gjithë herë më tepër janë ka mobilizohen, është thënë edhe një urdhë për mobilizim masiv të tyre me qëllim të goditjes vendimtare, ashtu qysh pa ka proklamuar edhe Putini para dy ditave, premten deklaroi që me këtë Ukrainë aktuale çfarë është, ne nuk do të bisedojmë. Do të thotë çdo gjë do të vendoset në fatin e luftës, do të thotë në frontin e luftës. E drejt, por profesor, që prej garancisë se Rusia nuk ishte ndërmend të vriste Volodymyr Zelenskin, gjithçka mori tjetër rrugë.
apo rrezikon presidenti i Ukrainës gjithçka në këtë luftë? Si qani, prej fillimit të konfliktit të Ukrainës, në realitet që nga viti 2014, kur ishtin paracit elementet e para të konflikteve civile në Donetsk dhe Donbas, mediat e ndryshme por edhe politika ruse e ka akuzu pikrisht Zelenskin si njerin pej faktorve kryesor, fajtorve kryesor për nxitjen e urrëties dhe terrorit Ukrainas ndaj minoritetit rus. Çka do të thotë kjo? Pavarësisht garancioneve të dhëna ndërkombëtare, Rusia në vazhdimsi e ka konsideruar si problematikun ose fajtorin kryesor edhe për luftë dhe natyrisht ata shpresojnë se me eliminimin eventual të Zelenskit do të përfundon shumë shpejt ose do të bjen fryma revolucionare në drejtim e mobilizuar atë shumë në Ukrajin për luftë kundër Rusisë dhe do të bjen deri të një zgjidhje patësore e konfliktit Ukrajinas. Në qoftë se ju dini edhe para disa dite ishte dhënë jo vetëm një, po ishin dhënë dy më tepër informacione për përpjekjet e shërbimeve të ndryshme ruse për eliminimin e Zelenskit. Kjo do të thotë se Rusia ndoshta nuk do ta godet pallatin presidencial Ukrainas me ndonjë raketë me qëllim të vrasjes së tij, mirë po përpjekjet për eliminim të tij nuk do të pushojnë nëpërmes formave të ndryshme inteligjente. E drejtë, ndërkohë asnjë reagim nga Amerika apo Bashkimi Evropian për përfshirjen e ofensivën ukrainase apo njohjen e planit të ushtrisë së Kievit, çfarë po e tremb botën më shumë në këto momente? Në realitet, edhe këshilltari presidentit rus Nikolaj Petrushev, i cili ishte mik personal i presidentit rus, nga koha kur ata bashku punonin e KGB, dhe tani është ai shef i forcave të armatosura ruse, e ka akuzuar qartë përëndimin se është përfshirë në pregaditjen e pushtimit të territorit rus nga forcat ukrainase. Si pas ti, por edhe medjave tjera zyrtare, por edhe si pas informacioneve tjera të publikuan nga medjat e ndryshme ruse ose pro-ruse në rajon, operacionin në Kursk ishte i planifikuar me pjesëmarrjen e drejtë për drejtë të NATO-s, për faktin se ata deklarojnë se askush nuk ishte pas fuqi të tillë të jep informacion e shërbimeve ukrainase që territoret në afërsitë të Ukrainës janë të zbrazura dhe gjitha forcat aktive ruse janë të koncentruara me qëllim të mbrojtjes së ofanzivës ukrainase në Donbas dhe katër republika tjera të aneksuara ruse. Kjo ishte një informacion i cili natyrisht se është shfrytzuar me mjeshtër shtrin nga forcat ukrainase, edhe nga fakti përgjithsisht i njohur dhe informacionet e servuara në mënyra të ndryshme, ju e dini se amerikanët dhe Anglia dhe disa shtete tjera të fuqishme kanë mundësi të observimit nga veriu, të çdo një lëvizje ushtarake dhe ishte përgjithsisht e qartë dhe e kuptueshme se në afërsi të territorit, do të thotë në kufirin me Kinën dhe rajone tjera të perëndimit të Rusisë nuk ka do një batalion ose armatë të madhe, por shumica absolute të tyre ishin pozicionuar drejtim të fuqizimit të frontit Ukrainës. Kjo kishte qenë edhe arsyeja vendimtare për mbarjen e këtij operacioni dhe llogaritjen se ky operacion do të jetë i suksesshëm për masat caktuara kohore. Ne i themi i suksesshëm për masat të caktuara kohore për faktin se nuk është qëllimi përfundimtar i Ukrainës pushtimi territoreve të huaja, por vetëm realizimi një interesi strategjik i cili do të realizohet në bisedimet eventuale paqësore. Profesor, ndërkohë brenda 24 orësh dy lajme janë bërë publike. E para, Kanadaja është pro përdorimit të armëve të saj në territorin rus dhe në krahun tjetër Gjermania thuhet se do të ndërpres çdo ndim për rrëdhoi të vështirësisë ekonomike. Si duhet t'i lexojmë këto dy zhvillime? Se çani Kanadaja deklaroi para dy dite ministri i mbrojtjes i Kanadas se Ukraina di më së miri se si do të mbroj territorin e vet. Në mënyra të ngjashme kishte deklaruar më parë, kishte deklaruar edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Britania e Madhe, më natyrisht edhe Gjermania kur i kishte dërguar Leopard të vet, kishte deklaruar ok, ne ju jepim mirë po me qëllime të mbrojtjes e jo me qëllime ofanzive, mirë po më vonë kishte heshtur kur ishte
dalë dhe ishin publikuar disa pamjet e shkatrimit të disa leopardëve gjerman në frontin Ukrainës, dhe të edhe jashtë teritorit Ukrainës. Tani është përgjithsisht është ditur se edhe shefi përgjithshëm i NATO-s kishte deklaruar para disa ditësh se Ukraina ka të drejtë plotë të mbrojë territorin e vet me gjithë mjetet të cilat i ka në dispozicion. Kjo do të thotë se amerikanët dhe gjithë bota perëndimore, çfarë do lloj të ndihmë se ja ofrojnë Ukrainës, e ofrojnë në mënyrë publike, natyrisht në mënyrë publike, dhe kufizimet të cilat i kishin bërë më përpara kishin vetëm për qëllim që të mos provokohet lëndohet pala tjetër, mënyrë që të nxitet edhe ajo për negociata, për zhvillim të negociatave dhe përfundim sa më shpejt të konfliktit të filluar. Jo, po përderisa po shihet se tani, sidomos tani Rusia nuk ka shprehë dhe ka refuzuar dhe kategorikisht ka mohuar çfarë dogaditshmënie për zhvillim të negociatave me Ukrainën, atë unë besoj se shtetet e perëndimit nuk do të vendosin më kufizime në përdorimin e armatimit, përderisa edhe formacionet e tëra të ushtrisë ukrainase janë brenda territorit rus. Shiçani për herë të parë në historinë e Rusisë vendoset një strukturë komanduese, jo vetëm ushtrit, po një qendër komanduese ukrainase brenda territorit rus. Prandaj kjo e besoj se nuk do të kufizon edhe mundësitë e veprimit dhe ndërmarrjes se edhe përdorimit të armatimeve perëndimore brenda territorit rus kundër objektiveve ruse. Dakord, por kujtojmë këtu që Vladimir Putin u takua me Këshillin e Sigurimit dhe ndër të tjera i tha që është momenti të përdorim teknologjinë e re në luftën në Ukrainë. Cila është kjo teknologji? Nuk e kemi parë deri më sot, është diçka e padëgjuar apo surprizë edhe për botën në lidhje me arsenalin rus? Shiçoni, në vazhdimësi bota perëndimore shton në lëvizje ose deklaratë presidentit Putin i analizon me vëmendje, jo vetëm presidentit Putin, por edhe të tjerëve. Përgjithsisht është ditur se në luftrat bashkohore teknologjia dhe inovacionet janë vendimtare. Edhe këtu në luftën e Ukrainës është teknologjia dhe inovacioni ushtarak është vendimtar për rritjen e sukseseve në front. Është më së vërtetë se sisteme shumë të reja të armëve po zhvillohen dhe po testohen pikërisht në luftën e Ukrainës. Rusia ka proklamuar me që një kohë të gjatë se disponon me disa armë dhe disa prej tyre armëve i ka testuar deri më tani në front. Ishte super tanksi Armata T-14 i cili ishte proklamuar si një prej tanksave më modern dhe më superior në botë, mirë po nga ekspertët caktuar perëndimor, sidomos anglez dhe amerikanë, është dëshmuar se lëvizjet dhe manovrimet teknike, taktike, tektik të tanku në front nuk janë të nivelit të tillë propagandus ashtu siç i proklamon Rusia. Gjithashtu edhe aeroplanat bombardues rus Suhoi Su-35S edhe ata janë testuar dhe kanë pasë nuk janë as për sa afër me afër teknologjisë perëndimore me cilën disponon bota perëndimore. Një prej elementeve problematik me cilën nuk është testuar ende në front dhe shpresojnë dhe urojnë që ajo të mos testohet kur janë raketat bërthamore. Ato natyrisht se kishin me ndryshu komplet rrjedhën e frontit dhe rrjedhën e luftës dhe mund të eskalojnë ose të sjellin një eskalim të një lufte të tretë botërore. Përndryshe edhe nëntecët bërthamore, edhe sistemet për mbrojtje raketore dhe për sulme raketore deri me tani janë testuar nga forcat e caktuara ruse dhe nuk kanë treguar ndonjë efikasitet të bindshëm në front. Shiçoni për shembull, efikasitet pa parë në front dhe në rrjedhat e luftës kanë treguar edhe sistemet Starlink dhe të Elon Muskut, i cili natyrisht e ka mundsuar komunikimin e gjitha formacioneve ushtarake ukrainase në front në mënyrë krejtësisht pa penguar. Ju e dini, do të shpikje teknologjike e re dhe aplikim teknologjike e re në frontin e luftës janë edhe dronet cilët naturisht janë shpik nga industrit krejtësisht civile dhe për përdorim krejtësisht komercial, nështë edhe për përdorim do të rekreativ. Mirë po tani po të regojnë se ka një efikasitet shumë të madhë në front.
besoj dhe shpresojmë që Rusia nuk do t'i përdor vetëm bombat për ta morë, për faktin se gjithë ne e dim se Rusia përka numri dhe potenciali numerik është superfuqia ma e madhe për ta morë në botë. Profesor, flasim gjithmonë për një form heshti e Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, por Kina duket se rri urt edhe po ushqen çdo kënd. E bazoi këtë në një reagim të sotëm të ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë, e cila sjell ndërmend fjalën e sekretarit të shtetit Antony Blinken, i cili thot se Kina po siguron materialin për bazën industriale për mbrojtjen ruse. A kemi të bëjmë një aktor më të frikshëm në këtë përballje? Kemi të bëjmë një interes të përbashkët ruso-kinez. Jo dini, pikrish një dhe pe qëllimeve kryesor të luftës ruse kundër Ukrainës është edhe ndikimi në eliminimin e botës një polare e cila ishte aktualisht deri me tani, kur gjitha shtetet e botës i harmonizonin qëndrimet e veta me qëndrimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tani Rusia ka menduar që është fuqizuar deri në ato për masa, por edhe Kina është fuqizuar deri në ato për masa dhe ato përpiqen me çdo kush që ma të mos ekzistoj kjo botë një polare ashtu qysh ka funksionuar deri të tani, por të luftojnë për një botë bipolare, e sidomos në aspektin kur në ish territoret jo vetëm sovjetike, po komuniste të njihet ndikimi i papenguar dhe sovran i Rusis në ato territore, por edhe Kina ka intereset e veta që ti mundësohet këthimi i sovranitetit vetë në ato territoret ku ajo pretendon Tajlandë dhe disa territore në ujrat bregdetarët e saj e kështu më radhë. Pra ne unë e besoj se Kina luftën në Ukrainë po e studion vetëm si mundësi ose fat eventual për përdorimin e një skenari të ngjashëm të vetin në raport me shtetin në raport me pjesën tjetër të sovranitetit të saj Tajlandën në cilën ajo e konsideron se është pjesë sovranitetit kinez. Profesor Krasniqi, ishte kënaqësi t'ju kisha në këtë program. Faleminderit shumë. Faleminderit nga ju. Faleminderit dhe juve të nderuar teleshikues që na ndoqët përgjatë këtyre 2 orëve. Ju kujtoj se 2 orë të tjera ju presin prej orës 15 ku do të ndalemi në të tjera çështje me të tjerë të ftuar që më bashkohen në studio apo nëpërmjet Skype. Më herët ndërkohë, vetëm pas pak në orën 14 Loneta Progni ju bën shoqëri me edicionin informativ, ndërkohë që në çdo moment mund vizitoni faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashk, miropafsh. Kauzat e protestave. Është një fakt që rithemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burg. Për vetë Partia Socialiste është një ditë e cilën e kanë pritur gjatë derisa kanë 30 vite që akuzohet publikisht zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë Salës, por quhet rrugë shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët.